Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Për gjithë dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Ora, takojmë bashkë sërish sot. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë, emisionin Ora juaj. Dhe për këtë të mërkurë të datës 17/7/2019 në programin e përditshëm me gazetat dhe telefonatat bashkëpisë dimiton të përditshëm me qytetarët edhe sot nga ora 6 deri në orën 9 deri ditën e shtunë. Gazeta Koha Jon ka titull kryesor për sot, plas sherri në Partinë Socialiste, Tahiri sulmon Ramën, duke parë se po e tradhtojnë dhe po e hedhin. Në qelit e Burgut, pikërisht, ish miqtë e tij në mazhorancë, ish ministri Sulmoj, dje kryeministrin dhe ish ministren Kodheli. Pas dy vite hetimesh, prokuroria e krimeve të rënda kërkoi dje dënimin me 12 vjet burg për ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Prokurorët e akuzojnë për tre vepra penale: trafikimin narkotikëve në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, kryerje veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Në faqen 4 gjeni këtë shkrim kryesor. Shqipëria fitore spektakolare 4-2 kundër Islandës në Elbasan Arena. Në faqen 22, presidenti Meta kënaqësisht bisedoja me Ruçin në demokraci, cilësia është më rëndësishme se sasia. Në faqen 24, intervistë Monika Kryemadhi, zgjidhja e krizës, vetëm me zgjedhje të lira dhe të ndershme. Denoncimi po do kur e bashkiaku i Vau Dedejës Mark Babani i arrestuar në Itali. Në faqen 6, Komisori Venecias Soer Blybashi, presidenti garantoi pluralizmin politik në Shqipëri. Në faqen 6, kujtesë 17/7/2001, ferri që vrau ëndrrën e njeriu për parajs. Në faqen 14, dhe shkrimi përmbyllës, ish deputeti i PS-s Arben Malaj, PS nuk i duhet fitore nga krushqit mes biznesit dhe politikës, me individve me CV kriminale. Në faqen 7, këto ishin titujt e gazetës Koha Jon. Dalemi të gazeta shqiptare, artikulli kryesor për sot, 8 vite burg Sajmir Tahirit, prokuroria përgjimet e reja për ish ministrin. Akuzat për grup kriminale trafik droge, flet Tahiri, proces fals, nuk kam frik nga dënimi. Bisedat e përgjuarat italianve me Smojsia Bilajt dhe Sabaudin Çelajt, Sajmirit duhet i japë 30.000. Ish ministri i brendshëm ka politikanë që kanë vrarë dhe sot janë në maj, fria me 120 euro në ato. Në faqen 2 dhe 3. Mëtej do të në zoni ATP, emrat si ndahen 160 milion lek për pronaret. Lista e re përfituosit me 12 qarq, në 12 qarqet e vendit që marrin parat e kompensimit. Agjencia Kadastrës, 1100 pronaret që duhet paguajnë tokën e legalizuar. Në faqen 7 dhe 8. Kryemadhi në zgjedhje me ose pa Edi Ramën në krye të qeverisë. Në faqen 6. Opinion pse iku Bolton, armiku i shqiptarve që këshillon dhe Trump. Opinion nga Fatos Soçoli, tamburet e integrimit. Në faqen 21. Reagon Mark Babani, denoncimi i ri i PD-s, kryebashkiaku i Vau Dedejës, fshehu tre identitete. Në faqen 4, sociale mbetet pezull dezinsektimi në zonat bregdetare urbane në vend. Showbiz, kush janë vipat që braktisën këngën dhe ekranin për karikën politike. Në zonë rubrikën e suplementit. Futboll Kosova humbi me kokën lart në Angli, Shqipëria fiton me Islandë. Në faqen 22. Përfundojmë dhe gazetën shqiptare, ecim me shekullin. Artikulli kryesor: analiza shkatrimi dyshes Rama Thaçi, lajmi mirë për Ballkanin. Instituti Sloven i FIMES analizon situatën në Shqipëri si dhe vendimin e sekretarit Pompeo për të emëruar Matthew Palmer. Në faqen 14 dhe 15. Prokuroria kërkon 12 vjet burg Tahiri Sulmon Kodhelin dhe Nikollën, seanca shtatorshe për ish ministrin në dëshmit për trafikun e drogës. Tahiri mohon lidhjet me Kushërin Habilaj dhe nxjerr korrespondencë për radarët. Shkrimi në faqen 4, 5, 6 dhe 7. Koment nga Frank Shkreli, korporata e parë e komunitetit shqiptar në SBA. Zgjidhja Tirana pa ujë, velie dhe drejtori UKT-s të meren pandehur. ATP, 82 pronarët që marrin 156 milion lek, pronarët e pasurive të paluajtshme pronë private të prekura nga ndërtimet informale, përfitojnë kompensimin në masën 70% në faqen 21.
Emërimet në zgjerimi BE-s Hungaria merr postin e lënë nga Han në faqen 16 dhe 17. SBA Donald Trump shkakon këshilltarin për sigurinë kombëtare Bolton në faqen 17. Miku i çiftit Gjokola sherri për pronën që u mori shteti. Mbujar Vreto tregon kalvarin e Daud dhe Lule Gjokolës me investimin që kishin borë te ish kaldaja në Librasht. Europiani 2020, Shqipëria fiton nda Islandës, Kosova humbje dinjitoze në Angli në faqen 20. Kjo ishin titujt e shekuj, vendosim të përditshmja tema. Presidenti flirton, por mazhoranca është e vendosur për ta hequr nga presidenca. PS-u nuk tërhiqet nga shkarkimi i Lirmetës, detajet e shkrimit kryesor në faqen 3. Monika Kryemadhi kundër Bashës, të përballemi me Bishën, të shkojmë në zgjedhje me Ramën kryeministër. Meta është një makineri politike vështirë të ndalet në faqen 4 dhe 5. Tahiri luhet akti final, prokuroria kërkon 12 ditë burg, por është e paqartë para gjykatës. Mehmet Shehu e vran apo unë vetë vra. Artan Fuga ngre dyshimet e forta dhe nxjerr pistat mafioze në faqen 10. Shaqir Vukaj dhe vërteta e vrasjes së deputetit Haxhi Ajdari në faqen 10 dhe 11. Parat e migrantëve po i bëjnë shqiptarët dembel në faqen 10. Mero Bazë shkruan normaliteti që prodhon lajm për Ilirmetën. Nuk lat njëri pa bërë pistë në faqen 8 nga Artura Jazi. Normaliteti kur të kthejmë respektin për kushtetutën nga Ben Andoni. Në faqen 9 dhe shkrimi përmbyllës 15 nga masterplani i autostradave dhe shmangjet nga i. Në faqen 9 nga Eduard Zaloshja, ky shkrim përmbyllës. Ecim ndërkohë me gazetën e radhës Dita, shkrimi kryesor për sot. Kush dhe pse, çfarë ndodhi me koncesionin e kolaudimit të makinave? Heshtja irrituese mbi një vendim arrogant, kredësisht jo transparent. Miliona euro të tjerë në kurizë të shqiptarëve, të shqiptarit të rrjepur nga të gjithë anët. Dhe sikur të mos mjafton dhe kjo, shteti nxjerr në rrugë nga Hëna një task force kundër taksapaguesit në mbrojtje të fitimeve të koncesionarit. Në kontratën e kontestuar 10 vite më parë dhe shtyrë pasi lajmërim dhe një vit nga qeveria, mbi bazë ligjore u krye ky veprim. Mbi cilat kritere, çfarë është negociuar, çfarë parashikonte marrëveshja në përfundim të afatit 10 vjeçar. Historia e një prej koncesioneve të nënshkruara nga Sali Berisha dhe të rinë në shkulluara nga Edi Rama që kanë krijuar monopole me kosto prej 100 milion eurosh në vit në një nga vendet më të varfra në Europë, në faqen 2 dhe 3. Tirana, Prishtina dhe alarmet e rreme të diplomacisë ruse nga Shaban Murati, ofensiva ruse, e re ruse në Balkan dhe hiperbolat e dezinformacionit mbi terroristët shqiptar, thonjza, a do të shërben këto veprime për të mbuluar në të ardhmen provokacion apo atentate? Në faqen 7. Si u kthye në çështje pronash projekt ligji për diasporë. Faqen 4. Trajtohet dhe Edi Rama si u përgjigj ndjeta Tahiri. Në faqen 8. Gëzimi që je futbolli, Shqipëria fitore, Kosova 3 gola dhe shumë zemër. Në Angli, në faqen 13. Krishti, Muhamedi dhe Noli replik nga Shërgaqi. Metën e thirën për ta hetuar apo për ta dekoruar. Në faqen 16. Dalim në Gazeta Liberale, brenda opozitës ka krizë shoqëria peng i politikës sezoni i parë në Top Channel, emisione që ngjallën më shumë debat dhe një dekriptim i aktualitetit politik në nisje të sezonit të dytë të Open. Është ky shkrimi kryesor të plotë gjeni në brendësi 8 vite burg sa i Mirtahiri, proces fals, provat e prokurorisë, përgjimet që zbuluan shefin e madh. Amerikanët monitorojnë seancën gjyqësore në faqen 9. Kryemadhi flet për përballje me Bishën, zgjedhje me Ramën, kryetari i LSI-s mohon akuzat se ka përçarje në opozitën e bashkuar. Në faqen 5, Mark Babani, dekriminalizimi rrezikon kryebashkiakun e tretë. Editorial nga Ervisi Ljazaj, a e zgjidh Venecia krizën politike shqiptare? Dhe shkrimi përmbyllës koment nga Flaka Suroj, vlera dhe antivlera. Dalemi në vim të ke përdiqme a mapo.
12 vite burg për Tahirin, ish ministri jam pa faj lëshon mesazhe me kod. Prokuroria e krimeve të rënda kërkoi 10-12 vite burg për ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Dhe tre zyrtarët e lartë policisë Vlorës të akuzuar se favorizuan grupin kriminal të Habileve në trafikun e drogës, ish ministri mbrohet vetë në seancë maraton. Kërkon pavajsin, Tahiri kam fjetur në hotele me 140 euro, jo me 900. Për radarët që nuk punuan, lajmërova Kodhelin, fundi një gjyqi në kohë vendimtare për vendin, në faqen 3. Po do kërë bashkjaku i vau dhe dejës ka fshehur dënimet, në dekriminalizimi, opozita dyshon se i ka fshehur ndalime, dënime dhe dëbime nga Italia dhe Maqedonia e Veriut, duke u fshehur edhe me tre identitete të tjera. Po do dërzoj në prokurori informacionin për katus, shkrimi në faqen 4. Histori përgatitje e partizanëve për mësymjen ndaj Shqipërisë së mesme në faqen 12 dhe 13. Euro 2020 sfidat e çmendura shqiptarët fitojnë dhe humbasin me dinjitet në faqen 5. Mashtrimi Rion Veliej solli nga Vjena trofeun që nuk ekziston. Ide duke nisur nga shtëpia në faqen 9. Opinion nga Kim Mehmeti ndjes piktorit dhe gjithë kundështarëve të tij në faqen 7. Ike Skifteri si da lexojmë largimin e John Bolton, i njohur si kundështari i pavarësisë Kosovës, në faqen 2. Koment, rritje e pabarazisë brenda vendeve, faqen 6, por në brikën e komentit, u shrit pas dere Gjermania po ndeshet me tjetër siminanës lindore, në faqen 7. Ndalimit e Gazeta Standard, seanca shtatorshe, prokuroria kërkon 12 vite burg për Sajmir Tahirin, dëshmia e policit, telefonata ish ministrit për skafin. Shtyhet për në 17 shtator gjyqi, Tahiri informova me shkresë sekrete mbi Kodhelin për radarët që nuk punonin, hetimi ndaj meje një farsë. Në faqen 7 shkrimi kryesor. Intervista e kryetares së LSI-s Monika Kryemadhi duhet për ballemi me Bishën, ndryshe do i kap të gjitha pushtetet. Në faqen 2 dhe 3. Babani s'kam qenë i dënuar, po do i kërkon prokurorisë verifikim për kryebashkiakun socialist Vau të Dejës me tre identitete, në faqen 5. Fitore e shkëlqyrë rikthehet Shqipëria 2016-ës, kombëtarja në poshtë Islandën me grind dhe karakter. Vizita në Tiranë delegacioni Venecias takime me Metën, Ruçin dhe Ramën, opozita Partia Socialiste do të kapë të gjitha pushtetet. Presidenti Meta fitore Shqiponja është në Elbasan Arena, Presidenti Donald Trump shkarkon këshilltarin John Bolton nga detyra. Basha në Bruxelles ka zgjedhje në Shqipëri, pa dekret, 30 qershori, pa bazë kushtetuese, në faqen 6. Protesta blokohen punimet për aeroportin e Kuksit, pronarët kompensimi 10 herë më pak se tregu, në faqen 9 dhe shkrimi përmbyllës shifrat në instat, shkolla për bëhet më shtrend, çmimet e librave shënoj rritje në 2019, në faqen 8. Eci me telegrafi. Shkrimi kryesor për sot, shqiptarët i kthehen radhë të gjata si në kohën e monizmit, edhe një javë fat për të paguar taksën në banesës e cila do të llogaritet nga 1 janari 2018 dhe do të kushtojë qytetarëve mira lek. Për çdo ditë vonesë do të ketë gjoba, dështon sistemi online. Miliona euro të investuar janë zhdukur pa name nishan nga oligarkët e qeverisë duke rikthyer radhët e enverit. Mbi 30.000 mësues dhe edukator presin në dyert e poliklinikave me ditë të tëra për të pajisur me raportet mjekësore. Në faqen 5. Ja 5 vendet që pranojnë aplikime për studime. Austria, Gjermania, Norvegjia, Finlanda dhe Japonia janë shtetet që pranojnë studentë shqiptar pa tarifa shkollore ose me tarifa simbolike. Degët që ofrohen kriteret dhe përgatitja për testim. Në faqen 10. Ish ministri Sajmir Tahiri ja e vërteta 20 milion eurove për fushatën elektorale, kur të flasë për ato që di, do të rënditen të gjithë. Në faqen 3. Opozita takon Venecia në vërteta e dekretit uniteti pluralizmi në Shqipëri, zjedhjet pa standarde dhe loja e turpshme kuvendit. Në faqen 4. Duhen 6.000 euro për gjyqtarët, avokati sekser. Gjyqtarët duan nga 3.000 euro,
Ja bisedat e regjistruara dhe sherri me qytetarin që kërkon lekët pas gjyqit në faqin 7. Kombëtarja triumfon në Elbasan Arena, futbollistët Kujdesi fitojnë 4-2 nga Islandës, emocionet që na rikthyen shpresën dhe prezenca e tifozit special fatësjellësit të kombëtarës ja çasti më kulminant në faqin 2. Politika e ditës pas ligjit për diasporën fshihet grabitja e pronave, çelësat e Thesarit Boes në dorën e njeriu të Sorosit, Trump shkarkon John Bolton, kundërshtarin e Kosovës, faqe 20. Dosier dokumente sekrete ruse, zbardhet porosia e Stalinit për enverit në mbledhjen e dytë të Moskës 1949, kujdes me zjedhjet të jenë të lira, edhe ndershmet së optimi Shqipëris dhe vërteta për Libri. Opinion dhe koment, korupcionin e Shqipëris mundje në gjithse, nga Violeta Gjoka, kush do dhe kush nuk do të futemi në Europë, nga Hyshme Zane në faqe 6. Eci me rëdën, qërë dhe krimi, babani vaut dhe jesë dyher i dënuar. A do të dënohet Tahiri, prokuroria kërkon 12 vite burg, për ish-ministrin e brendshëm, pritet në vendimi. Bëhe kushte me hapjen e negociatave për ditën fund, regjimit, Basha kërkon rikthimin e zgjedhjeve të lira dhe shkrimi për mbyllës, epidemi nga uji i botëve në spitalin e Tiranës. Eci me gazetën Integrim. Zgjedhjet në nisën të 30 qershorit, kur e madhi raporti i OSB Odirit, legjitimoi tërësisht akuzat e opozitës. Vetëm zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë ato që japin zgjidhje dhe që vendosin me shpatulla pas murit të gjithë klasën politike që duan apo nuk duan të ulen në tavolinë, shkrimin kryesor e gjeni plot në faqen 2 dhe 3. Takimi me Komisionin e Venecias, Lajda Gjosha, lëvizja majorancës po bëhet për të mbuluar keqeverisjen dhe raportin OSB Odirit në faqen 4. Koment nga Dritan Kaba, në gjithçka për të shmangur Ramashtagun në faqen 6. Presidenti Republikës pret delegacionin e Venecias, Ilir Meta, Shqipëria kur nuk do të ishte në këtë situatë nëse do ishin respektuar rekomandimet e Venecias, shkrimin përmbyllës e lexonit plot në faqen 6. Përfundojmë me pasqyrën e shtypit, përcollëm titujt e gazetave që kishin përritur redaksin tonë deri në këtë orë të parë të ditës, e cila shënon 6:21 minuta. Kthehemi në studio dhe vazhdojmë emisionin me telefonata dhe bashkëbisedimin tonë përditshëm me qytetarët sa i përket problematikave që ata kanë në përditshmërinë e tyre në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Presim telefonatën e parë për sot. Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Jam një zonjë në Saranda. Po? E kam diskutuar një të muhabet në marë, edhe ju e si kini zidu pun, tani unë që do benjë, vajta 3 vjetë pa koren këtu, në bashki vete kërkojnë në ashu, po më benjë në ashu zidje. Edhe ju e më tatë do dërgojnë një gazetare, nuk ma dërguat. Po? E, unë jam e smurë, edhe burin e kam të smurë, unë ta, që do benjë unë atani? Qëfar problemi keni, zonjë? Do jetoj pa koren këtu, pa gje? Po pse nuk keni energji, zonjë? Ka prerë kunata dritat, pun të le, të bëjnë ashtu me kunatën. Masjaro pak më qartë se nuk e kuptoj, zonjë, të lutem. Urdo? Masjaro pak më qartë sepse nuk po e kuptoj, si që ndronë problemi? Numrin. Jo, problemi, qëfar, si që ndronë problemi, zonjë, pse nuk keni energji elektrike? Ta ndajdu kam më qarë hame në baskej. Zonja, mund të e thoni pak problemin se si e keni? Nuk të gjojnë në kufrë. E kam problemin, po e kam problemin që ma vajta që ma halë në baskim në usatë, nuk kam korenë. Nuk e të gjojnë vetën, kufrë. Nuk kam e të gjojnë.
ajo kunata më thot dil sot për jashtë, a unë ku dhe vete tani? Po pse, pra pse ju thot ajo dil për jashtë? Okej. Po ndonë të më lerin këtu, po dil për jashtë, a unë s'kam ku dhe vete. Vete atje në bashki, i kam dere dhe ato në bashki, jo s'keni fonde, jo s'keni se unë ku dhe vete tani, të ripa korem të unë. Nuk e kuptoj, zoj, nuk më kesh. Unë do i ti ma shkrymë, se do prës linjat e koremit atyre, do rrisojemi. Qartë. Okay, zonjë, okay. Nëse keni probleme me kunatën, duhet ta zgjidhni në polici, okay. Nuk kuptova asgjë me të drejtën, gjithsesi uroj që të zgjidhet si problematik. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, zotri. Je kaluat mirë. Mirë, mirë. Kam një shqetësim, si jam nga Elbasani, u morëm libër të fëmijëve dje, as kupon të timon, se gjatë na japin. Ashtu, hë? Pa, që parë, që tash i ti ikën ke kafja, e kap direkt e kafes pëse s'prejë kupon. E këri përri e ku majmë libër, du t'japi kupon. Biles, mu më kështë zonë libër tepër, edhe i ka jaktheva, e thoshe, nuk e majmë mëmë ku ke arti. Po t'i ishe kuponi, i e për orë. Po bra. Lusët dhe njerëzit rishin me radhë, mas dite, nga që njerëzit qytetarë telefon të rëzojnë me dyqanit, a e se a hapte. O du t'hapër shumë pika, ose qërë në përshkolla. Pse trinë prindit e që t'vinë nga fshati me një dyqan në ty. Shumë e drejtë. T'japin në përshkolla ku janë gjitha, e t'japin dekin e të prindit edhe me kupon të atimor. Po, pa tjetër, sigurisht që po. Këtë shqetësim kisha, t'falemderit. Falemderit shumë edhe ju. Madje du t'a kështë kërkuar dhe vetë, gjitha ta që ka shqetësime tila mund t'a kërkojnë kuponin të atimor. Nuk është në përkundra zi. Presin telefonat dhe radhës, alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje, Gjozi. Urime për emisionin. Faleminderit. Paçi ndi të marr. Edhe ty, faleminderit shumë. Ule pak zori, ule ti e di tani, ha? Gëzimi. Tani problemi është që un kam gjithë natën sot me 112. Ule pak zori, të lutem. I lutem atyre, po të lutem edhe ty se ti. Të lutem, ule pak zori televizor. Me Tarama Basha e. Ule pak zori televizor. Ule pak zori televizori, gëzim të lutem. Po fal. Ja ta ulëm vend. Okay. Fal. Të lutem. E ula. Shumë faleminderit. Komplet. Po i lutem, po shkoj në burg vetëm me invaliditetin. E dali sa vita iri, ta mushi me drogë Shqiprin. Mëre, ma boni këtë e glot, se dhe ti i njef, ke potet që. Po fudëm unë mrena vetëm jep një invaliditetin. Ja, kuptoj, kuptoj. Edhe sa vita iri, dali ta mushi prap me drogë. Hajde, faleminderit. Shumë faleminderit, sukses. Rrokët e dhe ora gjusë. Shumë faleminderit, zotëri. Faleminderit. Presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Ule një pak zëri televizorit, alo. Mirëmëngjesi, zëni Klodi. Alo. Ule një zëri televizorit, zotëri. Ikim. Ikim pa humbur me telefonatën e radhës, nuk kemi shumë kohë për të humbur, ju lutem kujdes me zërin e televizorit, sepse na pengon shumë edhe konsumoj minuta e të kohës televizive. Alo, përshëndetje, telefonatën e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje, zëtë. Mirë, yes. Mirë. Ju flasin për të tretë në herë. Po? Për një problem për rjetin e kojkës, këmësia në të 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 bërgjit. Po? Na janë, jemi janë kohë disa herë, por akoma nuk kam hëtë me bërë i parime dhe këshu zëmësim i zilatorës e të rjetit. E di më situatën, ma... Po, përshi, që mëse e di, pasën, apo... Na jebi, ose mos të majmë fajnë telefonës e shu të tre herë, nuk imi thonë, atë okay. Herë nuk imi shumë. Êshtë drejta juaj, zotëri, që mos mërëni. Ska problem. Po, mi pa nuk është puna të vojnë. Nuk ka problem tani, që të themë, do më thë, ju, sepse ju ka një gjithë, do më thë, atje ku duhet ankoni ta mamë, bëni, nuk e di, e thonim në mënyrë të kulturuar, e thonim tani, këtu që ne duhem t'ju ndihmojmë, na e bëni sikur e kemi një shkaktuar ne problemi dhe duhet ta bëjmë për tre ditë, më kupton? Po, jo se kemi shkaktuar problemin, po, dhe, po, unë kur thashe di, nuk do thot që e di vetëm se ma keni thonë ju. Po, e di se ma ka thonë edhe kolegu që e ka parë si situatë, ka adresuar tek institucioni përgjegjës, prandaj thash e di, nuk e thash vetëm e di sepse ma keni thonë ju, më kupton? Dëgjoj, ne kemi shumë seriozisht këtë punë, edhe për këtë të siguroj shumë. Po, po, ne shkojmë atje, jo do vim të bëjmë, jo do vim të bëjmë. Po, e di, dhe këtë pjesë e di, patjetër. Tani emisioni sapo ka filluar mbrëmë, puntatën e parë, jo në datën 16. Emisioni Boom, kështu që të gjitha problematikat janë adresuar dhe do t'i gjeni pikërisht atje në emision, më kupton? Faleminderit, shumë faleminderit dhe ju. Gjithë mirat, presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes.
Alo, mëngjes i Klodit. Mëngjes. Sokol Sulis Ufaj në telefon. Përshëndetje. Para se me filluan kesën, Klodit do t'a bëj një pyqje. Ju, a jeni me i në gjua ankesat e qytetarëve si televizor? Po ti si mendon? Jo, po të pujtë ty. Po jo si mendon ti se... A jeni banëshëm? Si? Po për ti, a jeni me në gjua ankesat e qytetarëve? Po. Me marë informacionin e qytetarëve? Aha. Edhe thash a jeni i pa anshëm. Po pra problem. Po më thon jeni televizor. Dëgjoj, edhe nuk pyetni as për politik, jeni mbi politikë, mbi çdo gjë, edhe jeni më ndihmuar qytetarët e Republikës Shqipërisë. Po më pyet. Ë? Po më pyet them. Po pyet aty edhe tregom ti. Po pra, pa anshmërinë e një medieje. Po. E vlerëson publiku sepse edhe ata që janë shumë të anshëm. Po. Më kupton? Po ti pyetësh thon jemi të pa anshëm. Ja, unë thash ti si gazetar. Po jo mole, po jo jo. Po s'mu ta japu këtë se unë edhe, okay. Do më thonë edhe sikur të punoja në një media të arshme. Iku, iku, okej, okay, se s'po ti marrë minuta. E kupton, kështu që ti si, okay. Ti si mendon për shumë, me kaj sa ke dëgjuar. Unë e sa kom dëgjuar për vetën time, ja po ta shpjegoj. Djeta më qenë, qytetarë Sokol Sulis Ufaj, po. Para parlamenti, kur kishte zbarkue delegacioni Venecijës, po. E kupton? Edhe kur ka fol qytetarë Sokol Sulis Ufaj për denoncimin e falsifikimin të formularit të kolegjit posaçëm të apelimit për denoncimin e qytetarëve ndaj prokurorëve dhe gjykatësve, kanë ikë gjitha kamrat. Kanë ikë pa përjashtim një zhduk. Të lutem. Po po nuk po të ndërpres, po. Ha, tani unë e isha për të dhënë lajmin aty. Para se më shku aty, kam marrë te dera e televizorit juaj. Kam marrë fiks 1 orë e gjysmë. Tek porta. Po çfarë do të më thonë? Shumë gabim ke marr. Prit, okay, ka bën gabim, po, rregull. Patjetër si ka bën gabim. Të shkosh në shtëpi e tjetrit kot, si? On ke sa tjetër? Kot? Vi për të vënë pse jeni kot ju? Jo, jo, nuk ka lidhje, po ka disa rregulla pra, po ka disa rregulla se si funksionon gjëja. Në rregull, unë. Domethënë të vijun tani tek shtëpia jote dhe të rri tek dera, si bie? Një sekund, on ke sa tjetër? Jo, po ti. Po mirë tani do ti do përgjigje një nga një apo me të gjitha punë. Jo, si duash ti? Si duash ti? Po pra si dua unë. Tani domethënë unë do mbaroj misionin, do vi të rri përpara shtëpisë tënde, kot, 1 orë. Jo. Pa të thon ty që, dëgjoj, unë kam diçka për të thënë. Të lutem. Ta bëna pyetjen në fillim. Po pra. Ju keni një fashë zoti Klodi. Po. Keni edhe një numër telefoni. Patjetër. Atë faqen edhe numrin e telefonit mos jau kanë t'i gne apuë hakerat? Cilën faqen? Po ku di unë tashi se ju thoni... A, po kurse di si e kanë hakuar pra, pse flet kot tani? Po se, jo s'po foli kot të Po tani edhe thua ke faqen, cilën faqen? Faqen e Facebookut? Unë prita 1 orë e gjysmë, për dhënë lajmi, ju keni faqen aty që thoni denenco. Ke denoncuar ti? Frit. Ku e ke? Kush ka denoncuar? Denoncimi pra ku e ke? Denoncimin, po se mërë ju? Në faqe, si jo përse nuk e ke, si nuk e banë. Dëgjo, po pëse nuk e thua ti që unë ty në telefon të ka marrë një gazetar pikërish për këto gjëra, apo së këto e aho? Mua vetë një herë në jetë më ka marrë një gazetar, ja, edhe më ka thonë... Të ta bëjt dhe një pytje tjetër. Dhe të pytje? Me qënë se thej që jeni pa anshëm apo jo, dhe duke qënë se ne qënë kemi të anshëm, sepse kemi fikur kamerat për jush, anën e kujtë mbajmë ne me këto që po fikim kamerat dhe jush? Pik pyetje. Anën e kujt? Ju mani anën e korrupsionit, ta tregoj unë. Po. Okej, këtu mbyllet, ishte shumë kënaqësi që folëm bashkë të gjatë kësaj kohe. Unë të uroj denoncim të mbar, fakti që juve nuk ju merr seriozisht askush. Ky është problemi juaj apo jo? Një sekond. Kështu që shumë faleminderit, vazhdoni me denoncimet tuaja, shpresojmë që t'ia dilni. Por që po, patjetër. Sepse kjo është, nëse unë nuk kam respektuar se kam parë një lloj pasioni për të thënë disa gjëra që pak njerëz i thonë, por çështja është që ju nuk ju marrin seriozisht zotri. Ndaj edhe ne nuk do ju marrim seriozisht pas asaj që tha sepse është shumë e rëndë, ju mbani përgjegjësi për vete, por kjo është. Mirë, telefonat e radhës, mirëmëngjes, alo, përshëndetje. Mos marro lipçe. Jo, starë. Mirë. Në radhë të parë uroj skuadrën shqiptare se sigurisht, kur humbi 4-1 në Francë, për gjithë ajo është skuadrë... Dëgjo, se ne thamë të gjithë humbi Shqipëria me Francë, nuk humbi Shqipëria së të rifitoj Francë. E ta që që e kompensua, e kompensua. Që pristin kampion dhe botës. Uroj skuadrën. Të dytën, uroj drejtësinë shqiptare që kam, si kur ka marrë një farë drejtim. Se unë kam bërë një pas, se bërë në plejtë, bërë me një pas të këshu që sa i mirë, ta hiri, do dënohet se ka
në më shumë pak, po mjafto do të dënohet. Ata më ka thënë se dënon se mbrojnë dira, ma dje, ajo, me të drejtë, e dënuan 8-a, 7-a, me të dhe 6 muaj e hoqë nga politika. Po nuk u dënua, është dhënë pretenca për... A është reaguar, ka rëlinja? Okej, okay. Presim telefonatën tjetër atër. Alo, përshëndetje. Nuk e kemi. 04, po, e kemi. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, bi mëgjes. Mëgjesi. Urdhoni. Sot do të flas pak për persekutimin e jetës time, familjes time dhe persekutimin e vetës time në qytetin e Tepelenës. Po, zotëri. Unë jam persekutuar familjarisht nga sistemi diktaturës komuniste dhe prindrit e mi që kanë luftuar në luftën antifashiste nacional qirimtare. Madje baba im ka luftuar deri në Vishograd, edhe tjetri ka luftuar edhe me gurën në 1920-ën, kur ju mbaruar fyshekët, madje ka luftuar edhe me gurë. Prandaj, unë jam i basaktuar në qytetin e Tepelenës, kam vajtur në bashki, zonja ime ka vajtur, ka kërkuar punë në bashki, dhe tekstualisht nuk për zëmë emra, po një ka thënë personi X e për ty nuk ka punë. Atere, unë da një përkuvizim, ose jam i gabuar, me që Tepelena është shumë, shumë e egrë, dhe në kratën i mete progonatit, dhe të vendoset busti i diktaturit Enver Hoxha. Faleminderit për kohën që më dhapë. Faleminderit, Andrej, dhe ju. Presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Alo? Alo, përshëndetje, flisni, ju lutem. Alo, mirë mëngjes. Ule zëri e televizorit? Po. Po. Po, është një sekundë, lutem. Po, tani kam dërë. Po. Do flisni apo jo? Alo? Po, zëri, flisni, ju lutem. Unë kam një problem më borë se ka që sa kohë nuk po më atot emergjendën civile nuk më japë një konfirmim që unë kam qenë në punë të një pikë të zërë fikse dhe... Nga telefononi, zotri? Në qënë një pa kohë shumë një ushtarë akut. Nga telefononi, zotri? Kur da? Nga telefononi? Nga kukësi. Keni punuar në shërbimin zjarë fikës? Po, për punë. Po, pse nuk e japin vërtetimi? Një sabi e burë, pëse... Jo, dakor, po them që qëfar të kanë thënë të pakten nga, qëfar argumenti kanë përdojrë? Ato nuk kam i konfirmë, bo, të qajnë këto... Që me në shëqërë këtë në kukës të një kemi qunja një kërket, që në mujnë korek, për të konfirmu që unë kam qenë punojnë sa për jo, ato të shi, kam vajtë disa e... Pëse ashe vështirë është për të konfirmu, jo? Ja, so nuk kanë si përgjitë, thot, emergjendat civile, dhe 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 për... Jo, për shfar ju duhet kjo dokument, kjo vërdetim, zotri? Për të lidhë tensione për akoshën për... A, kuptova, po. Edhe për i sa koshë kërkoni dhe nuk ja usigurojnë si dokument? Po të shërë po që të dimu, ja, po të shërë. Ju jeni larguar nga shërbimi zjarë fikës? Po, be. Sa vite keni punuar? Jo, të zjarë fikës e kam punu vetëm një vit, po kam qenë ushtarë për para në ushtri. Kam punu 22 vit. Po, pra, tani kë... Edhe... Po? Kërët jam gjotë, dhe... Të dëgjoj, të dëgjoj. Po, a i punojnë që aty të sigurin se qërëm, sa, vënohet, ta kjo. Pëshë më vënohet, e, tha, vënohet, tha, dhe në 6 mujë, tha, s'kem përgjigja, tha. Qa thu, në kërët? Po, tha, shes, ka pa 6 mujë, tha, s'kem përgjigja fare. Mo, s'ka mundësi në shumë dhe me qenë dhe shkej... E, kuptoj, dëgjoj, dhe një numër telefonit e kërëgjia, do t'marrë një gazetar pas emisionit dhe flisti me të, në regu? Po, më, mos e mbyll telefonin, jepja vajzës të regjia numërin, të lutem. Në regull. Faleminderit, e marim. Okej, s'ka problem. 04-2344-720 dhe 069-670-24 është numëri, janë numër tanë të kontaktit, me cilë më bëni pjesë e emisionit ora juaj, që vjen çdo ditë nga ora 6 në orën 8, normalisht, por prej 2 javësh jemi në 6 deri në orën 9. Telefonata, mirëmëngjes. Mëngjesi. Ule zërin e televizorit. Kam telefonu dhe një tjetër. Nga telefononi, zoj? Nga Tirana. Ule pak zërin e televizorit. Ule pak zërin e televizorit. E kam unë zërin e televizorit. Po duhet kesh diska tjetër, se ka shumë zhurëm, të lutem, zoj. Po. Po. Kam pasë në fash, kam bëhë një ndërtim të leje. Po? Dhe kam marrë dhe jetë tjetër, platin e pare kam me leje.
Aplikova 2-3 herë në bashkit Tramzës, nuk mu pranun, dhe pas te këmë vetë një solet shpije, sepse isha jashtë, në vitë e shiu këtë mrejna. Dhe e kam bërë 8 mujë deturim për aqitje, së me qënë burë më 2-3 herë një avë. Ma? Dhe tani jam gjërbit prapë nga bashkije Tramzës, nga bashkije ka shku në Tiranë, nga Tirana këtë përmërimi. Për ndërtim pa leja? Unë mojnë 50.000 lekë gjithë mujë, me 250.000 lekë që marë me 4 shumë. Për ndërtimin pa leja? Pa. Po. Dhe tani nuk më japin asë një lojë gjithë, asë kur ta rëgullë e atë shpi, asë një rëgullëzivje. Po nuk e keni futur në proces legalizimi? Jo, se kam fitë proces legalizimi, se shumë lejot në kam proces legalizimi. Aha, pa mi. E paguj gjithë mujë, 50.000 lekë, ka një vit që e paguj. Dhe nuk futët asë një proces legalizimi. Po pse? Është ndo një zonë që... Jo, e kam pati në torë plan me leje gjitha, me gjithë lojët e litrave. E kam... Ma kuptaj. Okej, okay, mirë zaj. Është e pa liqë me skemi. Presim telefonatër e radhës. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Po, të mora me të thonë, o diktator. Lere, lere, lere. Në grizër? Diktator, po, ik, po. Ik, mos i raj qytetar, o diktator. Dëgjo, dëgjo. Dëgjo ti mua, o diktator. A të të tregoj? Ik në bashkimin. Po ja, pra ja, dëgjo pak se po të po të flasim të dy, po të flasim të dy, unë dëgjohem më shumë se sa ju, kështu që edhe dëgjohem më shumë se sa ju për fatin tënd të keq dhe për fatin tim të mirë. Dëgjo. Kjo që bën ti thjesht tregove veten, domethënë sepse ti sa mbyll tu do marrësh në televizionin tjetër. Do marrësh në televizionin tjetër dhe do bësh të njëjtën gjë, bën kështu si si djali mirë, si i respektueshëm, si kështu pas se sa të preket ndonjë gjë, kështu fap shpërthen domethënë, si ajo kërpudha. Nuk po dëgjohesh fare, gjithsesi kjo është ikim tani. Kaq ishte domethënë. Okej, janë unë kuptoj dëshirën për të folur ose ndoshta atë vetë kënaqësinë për të dëgjuar zërin në televizor apo në radio, por nuk është ky argumenti për njerëz që nuk kanë se çfarë bëjnë tjetër në përditshmërinë e tyre. Do t'i falim se s'kemi ç'a bëjmë, ashtu si kundrat e zotrin, i cili ka qenë respektuar dhe pastaj sapo nuk i pëlqen një gjë. Okej, okay, dakord. Po s'mund vish në derë në një medie e zotrit duke qëndruar kot, domethënë, sepse ka disa rregulla që unë do vi do denoncoj. Këtë ashtu si kundër kanë ardhur njerëzit e zakonshëm dhe të qytetëruar që do vi, kam diçka, urdhë, po ta jap ose në forma më të ndryshme. Po fakti që unë nuk i marr seriozisht institucionet, ky nuk është faji jon. Kështu që presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Është larguar. 04-2344-720-069-670-24. Jemi edhe në Facebook, në faqin zyrtare të emisionit. Ora juaj edhe aty çdo mesazh do të merret nga kolegët e emisionit investigativ BOOM. Ndërkohë jemi drejt për drejt në televizionin Ora, në radio Ora 96.7 MHz dhe po ashtu në live stream Ora News.tv me cilësi të lartë të zërit të figurës. Telefonata e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotri. Të këndshme dhe bekuar për ju. Edhe për juve, faleminderit shumë. Tash shoh dhe dëgjoj për shkakun për këtë ligjin e dekriminalizimit, që persona që ndarin me 2-3 emra. Po njerëz që kanë shkuar në media me pseudonime dhe të kanë pasur emra të tjerë, domethënë mund t'i kapi ky ligj nëse do të përfshihen në politikë. Po patjetër. Pse jo? Sepse ai nuk ka shkruar me emrin e vet në gazetë, ka shkruar me një emër tjetër me pseudonim për të mbuluar nga problematika të ndryshme. Po. Nëse do të jetë pjesë e politikës, me që ka shkuar me pseudonim gazetë, ka titërsuar emrin, mund të përfshihet me ligjin e dekriminalizimit? Në fakt ajo përfshihet edhe, po nuk e di se për kë rast të referohesh, më kupton po. Për rastet ndryshme për gazeta njerëzit kanë shkruar të vetë pseudonime, nuk kanë dashur të përmend. Gaja Veshi ka një emër tjetër, Rysk Boroboj ka shkruar gjithë jetën me këtë emër. Për shkrypin e për gazeta vazhdo në shkruaj dhe se është të moshtë thyrë. Nëse i do t'ishe përfshirëson në politikë, mund t'juj... Po varet nga rrethana, nëse ka përdoru këtë emër në... Nuk e duhet parë specifikisht, më kupton, pa tjetër që... Apo nëse nuk e deklaron dhe pastaj zbulohet që ka përdoru këtë identitet, varet në kushtet si e ka përdoru, më kupton? Ka shumë rrethana që duhen saktësuar, ose që duhen lexuar, pa tjetër. Edhe një urim special për ekipin ton kombëtar, i cili... Po, pa tjetër, kjo është shumë rëndësishme, balë që në drejtim të saj për atë rezultatin një në Spanjë dhe bërë një loj... Në Francë. Në Francë dhe në Islandën bërë një loj e tjetër duke të reguar se ka mundësi, ka kapacitete dhe ka si për të ndryshuar për mirë. Ja kuptova. Ditë më barë, zotëri. Edhe jo. Telefonat e radhës, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje.
Po, përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Mirëmëngjesi. Okej, ju kërkoj shumë disë për... Ishte diçka sot për kandidaturat e gjykatës por... kushtetuese, në që se ndejoni dashuri... Po, pa tjetër. Për kushtetuese. Këtë janë, për formulimin dhe kandidaturat e gjykatës kushtetuese. Po. Atëherë, unë jo me kandidaturat e gjykatës kushtetuese, një ndër këto kandidatura është dhe zonja Marsida Xhafellari. Por nuk mund të përfaqësoj zonja Marsida Xhafellari gjykatën kushtetuese ku disa kohë më parë ku ka qenë në qeverinë e zotit Berisha të ashtuquajtur, që sot paraqes kandidaturën për anëtare gjykatës kushtetuese. Individ përfolu për afera korruptive në atë periudhë që kanë qeverisur në Ministrinë e Drejtisë si relator të Ministrisë së Drejtisë dhe koordinator të grupimeve të përndjekjes politike. Oh. Atëherë, jetë kjo gjykim. Zonja Marsida Xhafellari ka qenë relatoria e qeverisë Berisha në Ministrinë e Drejtësisë. Po ama ka përjashtuar disa lloj kategorisht në atë kohë nga masa e dëmshoblimit. Edhe këto ishin urdhresat të drejtë për drejta të asaj qeverie, e që kjo ishe relatoria dhe një kohësisht edhe propagandusja. Po. Në këto kushte Komisioni Venecias ta shikoj me vëmendje kandidaturën e zonjës Xhafellari, nuk më gjykon mua që të jap gjykimin asë në rol në prokurorit, asë në rol në gjykatit, po njerëz që kanë të kuptuar në përndjekje politike dhe kanë transferuar të jashtë vendit, jashtë kufive shtetërore Shqipëri, mendoj se nuk duhet të jenë kandidatura apo të bëjnë drejtësi apo në gjykatën kushtetuese apo në qendrën e lavdërisë. Do të pa drejtësi që i bëhet i vendit. Nëse do ketë prestigj. Po. Nëse do ketë prestigj ky shtet, vanin e shtetit ligjor, qoftë gjykata kushtetuese, mos i miratoj këto lloj kandidaturash. Ka loj individës, po t'i hedhe jashtë radhët magistratët. Në kuptoj. Jashtë radhët magistraturës shqiptare, asë i ligjë vendësa, pa asë i ligjë zbatuësa. Faleminderit. Shumë faleminderit, presim telefonatër e radhës. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Do të si glinë edhe. Mirë, mirë. Ma mos më merë për shumë, këmë një gjuhë dhja të intervistët, nda sa ti t'i lirë metë, nda sa se më njëtë, këto më babë bëjnë si kur këto do të shtirin Shqipnin nga vafënia. Nga gjithë një, si ku këto dhe të japin, e më një ka bënë, si ku të bëhet, ajo, ma e një e gjithë poplit, o të përvohë një një më të kekim bajt. Në që se dalim, atë të dalim për vetën tonë, që të rritët rogë, ose të në rritët tensionë. Jam me babën temë, atë se kom babën 86 vjeqë, po? I jesë ka dalë në Europë. I... Ku nuk ka dalë në Europë? A, ka e linja. Oke, okay. Mirë përshëndesim, zotërim, falimderit, presim telefonatër e radhës. Alo, përshëndetim, mëngjes. Alo, përshëndetim. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, zotëri. Po. Ani jam një naftar. Po. Jam një naftar dhe po na gënjenot. Të lutem, ulë pak zërin televizorit, se dëgjohemi dy herë. Alo. Po. Ulë pak zërin televizorit, lutem. Bën një status në 2017, ndoshta ai nuk dieni. Po, po, patjetër. Na gënjer, bën një status tani në 2019. Për sëri, po në gënjejim, la një dy muaj kohë. Po pra, thuhet brenda shtatorit, po prapë të shohim. Në kupton? Sinqerisht, Klodi, po, pa tjetër, me... pa tjetër, pa tjetër. Duhet ishte, kjo lloj situate duhet kishte marrë zgjidhje me kohë, për këtë gjithë bjem dakord. Kategoritë tila si naftëtarët, minatorët, të tjerët, se s'duhet t'i varë. Gjithë të mirë. Të gjithë. Faleminderit, zotëri, gjithë mirë dhe për ju ditë mbarë. Presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, zonjë. Jam në e zonjë, që jam e smurë, për së kam në gazetarë. Nga Korça? Ashtë një që të në tyri si njerë. Nga Korça, zonjë? Po. Me sa është numëri juaj të lutëm? Me 725. 725? Po, edhe ne në shkëpu tje këte nga Korça, atë ekranin të uaj. Ashtu, e? Nuk e me farja. Fiket 20, fiket 20. 725 zonjë, apo 28? 725. Po pse nuk e kam unë të numër? Qa problemi kishit ju zonjë, ma rikujtoj dhe njëherë, se nuk e di pse nuk e kam si numër. Jam me smur të fashë. Jam me kjerë nga zemra, jam me alëmë, me glau kom, nuk arri do t'janë shumë. Me smur, jam në gjendje shumë të vështirë ekonomike. Me kë jetoni ju zonjë? Me kë jetoni ju, zonjë? Përdera. Me kë jetoni ju?
Unë vetëm e djalin ja. Djali çfarë moshe ka? Djali 23 vjetë. Punon djali? Jo, pa punës. Keni shtëpinë tuaj apo jeni me qira? Me shtëpinë tuaj, shtëpinë. Ma i pa dhe një numër zonë, sepse nuk e di pse nuk e ka. Të tërë. Ndjes. Urdo? Rapnuri. Po, nuk e di pse nuk e kam zonjë. Ndoshta do kem anashkaluar nga shënime sepse janë, domethënë, që për një shtatorit ka shumë telefonata dhe ndoshta kam anashkaluar pa dashje. 0. Okej. Po. 26. 26 apo 46? 26. Po. 10. Po. 725. 725. Ok, mirë zonjë, do të marrim patjetër gazetarin në telefon, të uroj gjithë mira dhe shërim të shpejtë. Këtë stacionin tuaj për dhe mirë. Sa kohë ka zonjë? Ja, ka një. Vetëm sot? Ja, shko si e në shkëputje. Nuk e shodat. Apet një dhe, apet një dhe. E kuptoj, do të raportojmë dhe këtë zonjë. Falenderoj shumë që na informuat. Gjithë mira ditë të mbarë, presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Vetëm në diktaturë nuk më dëgjohet fjala. A do më dëgjosh pak apo nuk do më dëgjosh pak? Jo, mos e mbyll. Do më dëgjosh pak apo nuk do më dëgjosh? Po, fal. Okej. E para njëherë, po. Nga zëri dukesh shumë i madh në kuptimin në krahasim me mua. Po. Është, më fal që e them, po është turp të më thuash mua atë që më the. Un as marr guximin ta përmend. Jo, un ta vërtetoj. Po një sekond më tani do më lësh apo jo? Po, fal. E para, e dyta, unë nuk flas. Po, më shmirik mua betit, po njëse... mos ma dërë për më fjallën. Dëgjo pra, dëgjo se nuk kam asnjë lloj detyrimi, ndaj jush dhe ndaj askujt. Por më dëgjo pak. Jo, unë s'po thëm po më dëgjo more, o zotri tani, do më dëgjosh apo ta mbyll telefoni dhe të... Po, rri pra tani, dëgjo. E para, ti ke... Si diktator, fol si qytetar. Dëgjo të riqem mbas atë fjalë që the, sepse këto janë të regjistruar këto që po thua. Po, unë se heqi mbrapsht ti vërtet. Dohet të rreqesh mbrapsht apo s'dohet të rreqesh mbrapsht? Zotëri! Do e të rejtë, po dëgjo pra dëgjo tani, dëgjo. Dëgjo se po të dëgjojnë gjithë Shqipëria edhe është turp, po në vidhe mesajë këtu që qëfar nuk thonë, po unë nuk duhet i bëj publike. Po, falë, po. Po të paktën, po komuniko në media dhe të regohu pak etikë, kjo edhe nga mosha që keni, e kupton? Po, e para. Faleminderit. E para, po pra, po mos thri me dy standarde. Tani thu faleminderit, pastaj thu ato që jo, me dy standarde po punon. Po një sekond more tani, ore o zotëri. Fal. E para. Nuk kam asnjë detyrim përveç moral qytetar mediatik. Më kupton? E para, e dyta, ti ke telefonuar sa i ke dashur në këtë emision. Po apo jo? Po, edhe do të telefonoj sa herë duhet. Po një sekond. Ato edhe nuk, ato edhe kur e thua ora qytetarëve. Një sekond, a do të dëgjosh e qytetarëve ama? Po. Po jo atyre që bën arrogantin. E dyta. Ja, unë s'voj arrogant. Po nuk kush ta tha aty? Kush ta tha? Shi prap, dëgjoj të rishi fjalët mbas po them se do mbash përgjegjësi të lutem. Zotëri, moj përgjegjësi ligjore. Një sekond. Një sekond, një sekond. Dëgjoj pra, dëgjoj. A do dëgjosh apo nuk do dëgjosh? Po të dëgjoj. Po pra, turp që më thua mua atë fjalë. Po lëre këtë, se nuk po. Të ulem ballë për ballë, po. Po nisok, po nuk dua more, nuk dua more të ulem me ty unë ballë për ballë. Ç'të dua? Edhe unë s'dua të ulem me ty. Pikërisht pra, e para. Kur ma thoni gjë. Po ja pra të argumentoj. Ke marr sa herë ke dashur dhe ke folur çfarë të ka dash kok Rajçefit duke dalë nga formati i emisionit. Jo, ma ke mbyll telefonin. Po një sekond more. Wow. O zotria, a mund të mbaroj unë të lutem, se po më prish emisionin dhe kam tjetër format? Po të kema mbyll telefonin, një sekund, përgjigje ku nga përgjigje. Po pra edhe mos nxirë pastaj, nuk e di zonjë, mos nxirë zonjën tuaj në telefon pastaj për të futur ti në linjë. Atë lutem shumë. Kurse, ja ata e bani ju. A pra e bon ti atë, se sa po më konfirmoj. Dëgjo, dëgjo. Ke bërë qëfar ke dashur në duke folur edhe gjëra që nuk qëndrojnë. Më kupton? E para, e dyta. Nuk është, a do më lësh të mbaroj apo të të bëj blok të numri? Po, falë mërë zëtri, ti më të shkëtë të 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 gjitha mesajë këtu po vinë për ju, po do t'i ledzoj edhe do dalë shumë keqë. E dyta, fakti që ty nuk të marrin seriosisht institucionet, nuk është fajë jonë, zëtri. Ty nuk të merë denoncim asë prokuroria, nuk të merë denoncim asë policia, asë posta nuk të jep shërbimi, po ku është fajë jonë këtu? Ku është fajë jonë këtu, zëtri? Po ti... Cilin denoncim? Më fala, ke shkuar në prokurori, ke bërë denoncim për ato që ke dashur. Po pra, nuk ta merë për bazë, nuk të merë. Qa të bëjmë ne tani? Qa të bëjmë ne? Po, qëfar?
kur dje që të fash, isha para parlamentit, po, ju kom drejtu komisionit Venecijës, po, jo ju televizorve po, titullet e bashkimi sovjetik, po, të përshetoj që jeni titullet e bashkimi sovjetik, po, edhe nuk ka kuzuasht e një kameramon me marr lajmin e fundit. Po sepse së kanë marrë seriozisht, pra qa të themu tani? Po së kanë marrë seriozisht? Po, e si bëhet se tani? Po, do të gjitha... Të gjitha mediat janë të kapura sipas jush. Një sekond, të gjitha, pa përjashtim. Okej, okay, në rregull, ti je në rregull, po mi çfarë problemi ka tani? Jo, ta them një tjetër, prit, apo do më dëgjosh? Po, do të dëgjoj, po. Vetëm qetësohu se të bën dëm për shëndetin. Një sekond, zotri, një sekond. Qetësohu se ke punë përpara sot. Apo bëhet gjyshi Sajmir Tahirit? Po, edhe çfarë pse? Jo, e keni bën me gjithë respektin që kam për Sajmir Tahirin, se son një fare vetëm nëpërmes televizorit. Edhe pse? E keni bën Skënderbe. Edhe? Kurse ankesat e qytetarëve ju hin pun fare o zotria, ku tani ka televizorë si jeni ju? Wow. O zotri shteti shqiptar. Wow. Çe më jitu shkë. E të mërshme, nuk e di domethënë se si është e mundur. Gjithsesi, po mori prapë mos e vut në linjë se po më prish emisionin. Presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, zonj. Përshëndetje, Klodi. E di, po tani ç'ti bëjmë? Po, përshëndetje, zonj, ndjes. Më falës, jam një nenë në 73 vjetë, jetoj vetëm këtu. Ku jetoni ju? Nga telefononi, zonj? Nga telefononi. Kam problem për shpinë. Nga telefononi, zonj? Kam bler që në 58, më ka dalë pronari. Po? Pranari e ka fitua, se që i ka fitua, nuk e di, po unë i kam tërë dokumentat. Nga telefononi, zonjë? Nga Tirana të lutë. Po, pra, se nuk më thejë, po? Edhe kam në qëra 58, i kam bërë, i kam dokumentat, a i ka fitua, tani a i gjyqi më ka dhenë një të drejtë që të paguem me qmimin e tanishëm. Vetet e bashkia... Shkote financa. Po pra, tani do më thënë ka dalë pronari, dhe ju kanë thënë që do dili jashtë dhe do të kompensojnë me çmim tregu. Me çmim e tregu, tani që i kam të blera. Kam marrë kredi, kam rregulluar të gjitha gjërat. Tani thënë, që private është, lutem. E kuptoj pra, po i bi, do më thënë, është e konsideruashme shuma që mund të përfitosh nga kjo? Po, është me çmimin e tanishëm që do të mjapi bashkia, të lutem. Po shumë mirë pra, sepse... Dhe nuk di ku të vete, të lutem, më ndihmo. Po si nuk di ku të shkosh, në bashki çfarë ju kanë thënë? Se bashkia thotë shkote financa, financa shkote bashkia dhe nuk më presin fare gjë kundit. Më lë një numër telefoni, më lë një numër telefoni, zonj. Po të ke qenë na, a viri nënës, 069. Po. 28. 28. 8. Po. 3-10, 4-4-7. Ok, zonjë, të falenderoj shumë për telefonatën. Dhe të falenderoj, birinënës, më ndemo ku të vete ti qoj të dokumenta, të i ka marrë të gjitha. E kuptoj, mirë zonjë, do të komunikoj një gazetarë, të falenderoj shumë për telefonatën. Mirë, do të presim edhe pak momente, sa po linja tjetë e hapur, e dy numrave tanë të kontakti 04-2344-720-069, 670-24, këta e në dy numrave të telefonin, në shkruani edhe në Facebook, për çdo problem apo shqetësim që keni do të merret në konsiderat nga kolegët tanë të departamentit të emisionit investigativ BUM që nis sezonin në datën 16 shtator. Okej. Okay. E po duhet i dëgjojmë të gjithë tani, se s'kemi çfarë bëjmë. Mesazhet, okej. Okay. Faleminderit. Presim telefonatën e radhës. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Lodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Në flasin e Burelli. Po? Dhe shëtë njëri shkëtëm për të zërën e sinore të matit. Më falë, nga ishi nga Burelli? Do, nga Burelli. Po? Zërën e sinore të matit edhe ditë në 17 djeli va ka bo aksion ajo, si në kone për parë në më të zë e ka një zërën punë edhe 17 djeli dhe lirë shkollat, vetë një punë. Ashtu, o? Dhe bashkëja se ka punë edhe ujtë një zërë fare për të problem. Ta marrë më të vetë kovat edhe këllqerët dhe dëlujë shkollat në boj. Në qytet? Në djelen i kanë djelen në punë, lëvritë të shqe që bëjë. Në më dhe lujë mësuesit shkollat? Mësuesit lujën shkollat? Po, kjo është historia. Sili. Ka që isha. Këthejmë sotë në pjesë në dytë emisionit, ora 7-04-2344-720-069-670-24, dyrumet e telefonit. Presim, telefonat e radhës, alo, përshëndetje. Alo. Alo. Përshëndetje, zonjë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi, jam ajo zonja që mora para
një anën të ditës, pra të problemin e gjykatës administrative të apelit. Po? Kam një gjyq që kemi fituar ka 3 vjetë, mirë po nuk e di më tashi, në që vite në që muaj po shkyrton, pra ndaja, ju thash, ja vashe dhe embrin, si në që vite në që muaj, është në proces, tashi, po, qëfar kërkoni, zonë, se nuk po kuptoj, ma thuj dhe një të lutem, nga Korça jeni? Po, jem nga Korça, gjyqin nga Korça. Gjyqin dhe nga Korça, ju dhash edhe embri. Po pra, po... Edhe juve tha do prisni, do të marri në telefon, po ka marrë në telefon. Me sa është numëri juaj në fundë, tre shifrat e fundit? Numëri ti me është 51 në fundë. Më thuj dhe një numër, tre të fundit, zonjë. 067... Po mëse thuaj të plosë, ka që më thuaj tre shifrat e fundit, nuk im barë mëndë. Po shumë, shifra e fundit është 20.051, pra ndaj, asë 4 shifra është me 51. 051. Po pra 051 tre shifra. Dëgjoj, gjyqi ka mbaruar ndërkohë. Po gjyqi ka mbaruar ka 3 vjet. Po çfarë kërkoni pra tani? Ne rekurs ajo. Po. Hipoteka. Tash i kemi 3 vjet. Edhe s'dimë në ç'vit e në ç'muaj po shqyrton prandaja, edhe sa do prisit. Ne do vdesim edhe. Po marrim. Domethënë nuk ka dalë akoma data e gjyqit në rekurs, po thoni ju. Jo, data e, do me thënë, në që vite në qmoj po shkyrton që të di më të presim, apo do të desim, këta po të thejmë. Po pra, s'ka dal data e shqyrtimit, këtë po thoni? E, s'ka dal, jo, s'ka dal, se kam pyetur edhe avokatin, nuk u ka dal. Ja, prej vjetë bën në vjetor, që kemi fituar gjyqin, për qëfar, për pron? Për pron? Gjyqë për qëfar keni fituar, për pron? Për pron, për një pron. Ja kuptoj. Po unë kam numrin, kam adresuar te gazetarët, ndoshta ju marrin këtë javë. Tash do marrin gazetarët në telefon. Po unë aty ja kam edhe kështu funksionon domethënë për çdo problematik. Po pra. Edhe biseduam bashkë që the do të marrin gazetarët. Po pra. Tash i pres unë, në rregull. Faleminderit zonj. Faleminderit. Faleminderit shumë aty ditën e mbarë. Mirë, dëgjofshin presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. 04-2344-720 numri fiks dhe celular 069-670-2044. Kemi? Mirë, do të presi vetëm pak sekonda sa për njëti da, për po kam bërritur telefonat e radhës. Alo, mirë mëgjes. Alo? Alo, ule zërin e televizori, zotëri. Okay. Po, për shëndetin, nga telefononi? A, tu nga telefonat. Po. Nga ta ule zërë. Shumë. Një gjo kalëm, një zërë, bëkohën. Po? Gjo dëshi, kemi një problem këtu ke Suleman Belvina. Po? Palati që është njithu me atë postën 8. E ke pasësh, që është posta 8 kështë Wilson. Të sheshe Wilson, po, në të djathë. Po, është i palatë aty, do, janë dy palatët kujtë, po kujtë që është për para stacionit të autobuzit, dhe mbraba të i palatë, aktualisht këta të ujësia, si të erdhen dhe hapën, hapën të alinja aty. Dhe palatë është, mbraba është me 4 shkallë, dhe më të 1, 2, 3, 4. Aktualisht defekti ishte kështë shkallë e fundit, ata jurë nga të rrimi, edhe shkun të fund. Aktualisht pjesa jonë ishte rregull. E kishin bën me zhavoj me shu. Aktualisht e bën, e shkallmun, e lanë ashtu, do vim, u boja 3 muaj. Aktualisht e kalon si gërmalla, dy siku me qenë, do dhe një fshatë se mshatë do mirë. E që se di, do vim, tha, po se edhe. Nga do të... Ato të të kështëru zhavoj. Të raportojmë si shqecim, do më thonë problemi ishte të këkatërta, u hapë e para, dyta dhe treta. E kupton? Po, pra, po. Do të thënë, duke qënë në regull, e kupton? E kuptoj, e kuptoj. Shkuar 100 metra më poshtë, yrën pjesë state, palje dhe fare. Po, pra. Shënë cika ishe punë të yrën, aktualisht do vinë, serdën. Aktualisht palati përbëhet nga pensionist, pa ka shumë, dhe thënë se... Problematik pa tjetër. E lanë shumë, e ke pasysh, nga që janë vjetër në palat, kja dhe yrën e pare, edhe janë shkaluan kështë si... Do të adresojmë si qëtë simpatire. Do e shohim. Tash se di çfarë do bëhet, ku më shkua. Ja do ta ngrem dhe ne si qetësim patjetër zotëri. Do raportoj. Do them tek ka bër bashkia, se pjesa e Rusisë si dishin. Po pra po. Mirë, faleminderit zotëri, gjithë mirat. Ditë mbar mirë, dëgjofshin, presim telefonatën tjetër, alo. Okej, nuk ka problem, futim edhe ata të cilët e kanë këtë lloj problemi. Nëse e kemi, më thuaj. Po, alo, përshëndetje. Hajt. Po. On Plodi. Urdhro. Mirë mëngjeso. Mirë mëngjes. O s'kemi sinjalo që pas ledimit të gazetave dhe dy telefonata që beri gëzimi me i tjetre nuk ka sinjal fare. Ashtu, e? Për sëritet shpesh apo? Po, me shkëputje ka patur, po jo si sot. Tani nuk ka fare? Jo.
Ju jeni nga Pogradeci apo jo? Po. Aha. Okej. Okay. Nuk ka fare. Do ta shohim patjetër. Faleminderit shumë. Jo vetëm juve, po të gjithë kanalët, eh. Mos është problemi juaj pastaj aty ora. Jo, nuk është tona këtu, jo, që ajo vjene dhe iqa dhe nga juve. Nga kuptoj. Okej, okay, do ta raportojmë tek personat përgjegjës. Shumë faleminderit që na informuat. Faleminderit shumë. Presim telefonatën e radhës në vetëm pak çaste, sapo linjat e dy telefonave të jenë të aksesueshëm. Pse me kaq vonesë? Funksionojnë të dy telefonat. Okej, okay, kemi, fusim në linjë. Alo, përshëndetje. Ke telefonin pra? Okej. Okay. Nuk do. Presim vetëm pak momente sapo edhe të mbëri telefonuesi i radhës, ndërkohë të shumtë janë edhe ata të cilët zgjedhin Facebookun për të adresuar problemet që kanë. Nëse nuk ju kthejmë përgjigje, kjo nuk do të thotë që nuk e kemi lexuar mesazhin, pasi ajo është e verifikueshme lehtësisht që e kemi parë dhe i raportojmë, por duke qenë se janë shumtë në numër, nuk mund të kthejmë një pas një përgjigje. Telefonata mi mëngjes. Alo. U lë zërin në televizorin dhe largohu nga ekrani, të lutem. Të lutem, ka një zhurmë, zonjë. Po. E ndruga. Po, urdhoni, nga telefononi? Nga Kominati. Po. Kam një problem, unë para një viti me shprishu lokali aty të rrugën Lancillit. Mhm. Edhe ishte inspektor Mariglen Qato, një pruri 20 veta aty, edhe thanë që do prishen këto 2-3 objekte, do prishen rreth e rrotull aty tek ndryrje shpejt për gjithë bërë një polici tjetër. Unë kam 20 veta aty, ma prishen lokalin. Dëgjon? Të dëgjoj, po pëse qëfar u bëdhë që u prish lokalin? Urdo? Qëfar ndodhi pasi u prish lokalin, ose përse u prish? Ishe paleje. Ashtë që është bërë atje, gjabja u bënë me tortuare, me të gjitha, dhe na i prishën mua dhe një dytje të trier atje. I kishtë me dokumentet të regull të ju? Prishën rreth e rotull ndërhyrje. I kishtë me dokumentet të regull të ju, zonjë? Jo, dokumentat s'kisha, unë kisha 20 vjetë atje, i pagoja të gjitha detyrime. Po mirë. Edhe na, Edi Rama tha, qa me leje pale, do bën legalizime. Vijat e legalizime, do bën sot, do bën nesë, nuk na i bën legalizime. Po. Tani, pse na gënyuen që rreth e rrotull do prishën dhe nuk janë prishur? Mhm. Edhe pruri 20 veta me polici e letera që e na tha ndini jashtë, se do ta regulojmë i kena kohë. Ku të ankohemi neve? Mhm. Ku ka shtetë këtu që të dhemi të ankohemi? Të marim... Në një që ta paguajmë që kemi lekë, që na japim të drejtën. Të kisha. Ndjes. Okej, okay. Mirë zonjë, faleminderit. Në gjithë mirë, ditë mbarë. Presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Është larguar. Në presim edhe pak çaste në dy numrat tanë të kontaktit, cilët i keni të afishuar dhe në anën djathtë të ekranit tuaj do televizorit, për gjithë ata që na ndjekin përmes valve të radios të 96.7 MHz, si përsërisim thuajse pas çdo telefonate dhe numrat për të qenë sa më të lehtë për t'i formuar dhe për të bashkëbiseduar me ne. Okej, okay, do t'a regulojmë edhe këtë, po. Po është regulluar, sinjali është regulluar. Presim telefonat e radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Mëngjes i Glodi. Urdhroni. Në janë një telefon, është i kam telefonu para 4 ditësh. Po, nga telefononi, zotri? Këtu nga Tirana jemi. Po. Dhe kam gjithë dhe dy shqecime. E para? E para ishte që unë kërkova që antarë dhe pleci ishte ose kry plecija që ashtu, që është interesuar e pare për këta që janë me qira, e nuk dim se sa njërës kanë. E dita ju falenderoj shumë si kasetar, e edhe stafin të uj, që morët në shqecim, edhe të punëm në pazarit këtu të 5 maj. Po? Më bëjt që ti shumë që e kështë të verifiku këtë proces. Sa ti, si që të ashtë ka qenë një skandal, i ka pa gazetarë. Unë e kam raportuar, po nuk e dinë se gazetarë kanë ardhur, apo ju po e thoni me ironi këtë? Për qështë e me pare, nuk më ka morë kushtë në telefon, dërsa për të ditë një falenderoj shumë,
që aty kështë fillu prishja që pashtje. Edhe të njëse si të bëhet aty për kërësë i kashe i bashkia da. Në kuptoj. Për si dhe që një këve dhe i proces tjetër. Po? Për që se të jetë mundësia. Kjo e para si ishte, ma thuaj dhe një këtë problemin e parë? E para ishte që andav gjëtsis këtu në lagje, nuk dinë se sa njërë shkojnë me qira dhe asë që duku shkojnë për mënë, sepse paguhen me taksa tona. Si me qira, nuk e kuptoj këtë, ma shpjegu pak. Kush nuk e ka informacion se se janë me qira dhe pse duhet ta dinë? Jo, dhe që të them të këtje, ata nuk dinë se sa, sepse paguhen me lekte jona, nuk dinë se sa njërë shkojnë këtu, edhe nuk vje kush këtë dira që të pyshe, a jenë pension, a ke të ardhë, a s'ke e fare. Në kuptoj, oke. Unë faktikisht, tu jam e vetëm me grua time, ajo është të smurë, me pension, edhe unë nuk kam fare, asë një dhe shpërblimi nga ato që kam dalë, të shi që thonë, pensionistët dhe paguen me gjysë, që dhe paguen taksat dhe time. Okej, zotëri, do të shojmë edhe këtë problem. Falenderoj shumë për telefonatët që në rikujtuat. Gjithë mirat, presin telefonatët e radhës, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë, sa herë dhëtë? Misë gjenë, për në djekës edhe për i digjoj gjithë shkadu, më thëmë edhe në televizion. Falenderoj e televizionit të uet, përshëndes me respekt me shpirë. Shumë falenderoj, zotëri. Por të fuqi baruti që keni ju në ju ne, dhe më thëmë gjithë si popullë në parlament, kjo dhe zdu një për gjithëmonë. Toj prurë Ramizalia në viti 1990, me në zmi odë me Rusin, Gjermanin, mbrapa Franca, Italia, është Amerika, është Hollanda, dhe më thëmë këto janë shkërdhime të gjithë vëndët e Europës, e botës, kanë zënë biljada, biljada, biljada. Unë jam kushërirë bje vërshit, agendëve të përshë kërfave që i vinë të 90, në 80, të kemë vërë dhe kam takuar personalisht. Plaku im shofer eksporti, agendë të këmë kushërirë Aldana Vërshit dhe një kontrabandist shumë i fuqishëm në atëko, që punon të për këto, të gjemon të për këto. Të nuk kanë lënë gjotë a dhëmë dhe. Nga frika këto dëshë. Të dëgjoj të dëgjoj me shumë vëmendje. Nga frika këto ndërtuan në të shtatën, nga frika që ishme nga popli, për dhe nga civilizmi dhe frika që kishin dhe gjemande, kërësove kanë që biljada, apën depët, që zbëva ki nasi dhe në dotë, se nuk në dotë, më thëmë depët në dhja pas popli, a zotë i apën vetë, të më ndarë, dhe apën, dhe nga pakneksje, nga frika që u vranë shumë pak i zëtë një nëna, më shumë së në Kosovë që ishe luft, to më sëjë që bulidhë me Italinë. Nisë në Skobanë e Europës, që e keni të në Tiranë, që e kam denantru 30 tonë e 6 vëndët e Europës, për gjatë për në së kështë në kuposhë, për atëm sot të e të në Tiranë, në Skobanë e Europës. Para persona kam shpëtu në së shtalë me të të gjimë, që u lërishin veshin gjoba në Tiranë. Njënë dhe shë së presë, tjetë i ka dalë. 2014 janë për nga Italia këtu. Në gjome, më falë, me qëfar merë një, se shumë interesant, nëse mund të di. Unë jam të vokëshe, ishi dënua për aratise burë e duaj, jam lirua... Këtë e dirë, për aratise në Gjermani, këtë e di se ma një fërë. 1990 se ishtë mërë pësikik, dhe më kanë qëtë gjoja Europës, se ishtë mërë pësikik, me ka të polita me i doktor këtu. Vetëm që e dhja ta që mi kanë dëstuar që ti në ke ishtë mërë, vazhdo më shumë. Jo që e dhja u këtëra vetë, i thashë bob, i thashë që me ju talin dhërë, se ju shkuptonë asë gjërë një është gjemoni që e komandohë Shqipërinë e gjithë Balkanë. Jo, sot me qëfar mërën, janë shumë kurios da ditë, më thënë. Sot? Po. Sot, më atë kemë i gjërë se ishtë mërë, dhe ju ndjek juve, ju shofë juve televizionë dhe gjitha. Aha, e kuptoj. Që talin i bëzë me këtë popullë. Oke. Rofë, mirë pash. Oke. E kuptoni gjithë. Presin telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zëdhe Klodi, e në shënë të mbarë. Mirë më gjithë, zëtëri. Jam një invalid i verëpër. Po? Shmistimi i del bursa për në Universitetin Aleksandër Mosiu Ndurës. Gjeni nga Shijaku, e bëjo? Po, të drejtë. Parëndirë për aspektin dhe për kujtesën. Po. Dhe shkoj ta regjistrojë dhe universiteti, me gjithë dokumentat, marrë dhe një pjesë dokumentat e invaliditetit,
ja paraqes sekretarës atyre dhe më thotë, për pagesën ishte 250.000 lekë tarifat vjetra, dhe më thotë, kjo do bëhet kur të vazhdoj shkollën në tëtarë. Pagesa? Po, i fashon si mund të varjojë në përmjet po. Invaliditetit se unë e di së shenë edhe nuk pagun tarifë. Futi në linjë, Daniela, për çdo gjë. Më... Po? Po. Po, jo, vazhdo, po flisja me regjinë, ndjes, po? Më falë. Dhe këte tha mund të konfirmoni, tha, kur të vinin të tosa, unë tha, ka i di dhe ka që them. Mund të interesoni, jo, se unë di që neve invalidën duket nuk e paguim këtë lloj tarife. Po, po, pa tjetë që do interesohemi, sa më të marrë emisionin. Madje do bëj një mesaj tani edhe nëse do e shoh personin që do i dërgoj mesajin, do ta japë edhe tani në publikisht për gjigjen. Faleminderit ju. Po. Faleminderit edhe juve. Faleminderit. Mirë dëgjofshin, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Uri me për emisionin. Po. Jam ai zotria në Gjirokastra, pensioniste që u ka marrë në Korik. Po. Moj gusti ishte pushim, edhe mora në shtator për po. Gjyqin që kam në gjukatën administrative. Po. Është bërë në një gjë dhe në qo se ka mundësi, po kini telekronisë në Gjirokastër të takoj personalisht. Qa problem ka me atë nuk e keni proces gjysor ju? Po. Po që fa kërkoni? Kërkon... Po kam një vjetër si punë, 3-3 vjetër. Jo, do më thonë kërkoni që të dini kur do shqyrtohet. Po pra, kërkoj në rrjetën tuaj, se mbas 2 vjetë është pritje. Në cilën gjukatë është gjukatë? Në cilën gjukatë? Në gjukatën administrative të Tiranës, në apel. Na jep edhe një emrin, e di që është në Korrik, unë nuk i kam për fatkeq shënimet, më kanë humbur, por... Më mirë t'ja lë regjisë. Lëja lë regjisë, oke. Okay. Faleminderit, zotëri, gjithë mirë, ditë mbarë. Këtu gazetar, keni gazetar? Po, po, pa tjetër, si s'kemi Gjirë Kastër, po. Mirë, faleminderit. Faleminderit shumë edhe ju. Presim telefonat e radhës. Alo, përshëndetje. Alo? Mirë mëngjes, zotëri. Mirë, mirë. Ore, dëgjova se unë kam dhënë një lajm të dikushëm në lidhje me prosecutionin e policisë Ilaçi di Kuduan Xhoxhaj, mund të themi emra dhe një emra se kush janë, ta dëgjoj tërkombi shqiptar. Po çfarë? Unë jam Adrian Mesha që më kanë persekutuar dhe më kanë futur burgje dhe këta plera. Si ka që di Kuduan Xhoxhaj, drejtorisë burgje dhe janë të tërë të Ilirmjetës në do. Nga telefononi, zotëri? Po e dëkta shive. Ju nga telefononi, zotëri? Përdo? Nga telefononi, ju. Tu nga Tirana telefonoj. Unë ja kam thënë dikur edhe juve edhe Patriku në lidhje me këtë lloj prostitucioni policisë. Ata janë të jetë të fuqishëm dhe të sofistikuar. Ta në mërfen do. Se lërë që ligu njerë lëvis, si Luan Gjoxhaj, njerë arrestoj, se lërë që ligu për të nëjë lëvis që arpini si Luan Gjoxhaj. Ky është krye kriminer edhe ka lëvizu me shumë lloj femrash dhe në batë për të torë prostitutash. Bire edhe lëvizeve me të qenë e madhe të mali të mori, baba të mori, që edhe vetë baba moli që ka qenë oficere dhe me mua, të ndërojem dhe nga baba të të i vete shkërqeci, baba të mori, të ndërojem emrin. Dhe po vjen koha dhe ajtë ndërojem i të shkërqeci. Oke, oke, më si nga troj me gjera tila. Nëse keni ndo një gjë për denoncuar... Ska problem, ana e shenjë të rrisë, të lutëm shumë. Jo, nuk ka lidhje. Ana e shenjë të rrisë, të kombit dhe të... Shpirtrave që vena atyje, baba, që i thonë baba mundi është beqa. Dëgjoj. Çështja është nëse keni një denoncim për dikë, qoftë ky edhe zyrtari i shtetit, duhet të kesh prova në radhë të parë dhe shkoni në prokurori, zotëri, më kupton? Sepse me fjalë është vetëm duke thonë me fjalë, nuk na beson kush. Ma dëgjove, unë jam Adrian Mesha dhe nuk kam frikë nga këta oficer me mua ka qenë. Nuk ka, jo, unë po them se si funksionon ligjërisht, pastaj nëse unë po them se si funksionon, nëse keni prova apo gjëra konkrete, çojini në institucion. Prova konkrete unë kam për Laçi Ligun, Luan Gjoxha me Naçit Naçur që kanë mbyllur tëra çështjet dhe unë jam ndëshkuar dhe i dënuar dhe me snajper më kërcënojnë nga 202-shi. Me snajper do të gjim qafe, do të presim kopën. Okay. Nga vinë të presim kopën. Kuptoj. Unë jam Adrian Meshe, tani e thash emri, unë jam Andrea, që e ka dhe Blendi, mane, e ka dhe pamfleti. Që do të dojnë të veprojnë kushdo që fshin ata, unë jam biri përëndis. Biri prindërve të misi që një dhe ju gjithashtu, dhe po të dojnë dhe të kruen, unë për presë të më vraci. Dakor, jam i gujuar shpirt. E apësira X. Unë jam Adrian Meshaj, tani për të me shpirt, kushdo që do vijë të kërtëvnoj e të vazhdoj, unë ja kam thënë dhe ambasador Glusa Dola në Durgu. Një dakor, ta marri vështë tërkombi shqiptar. Në qartë, pa tjetër, pa tjetër.
Pardon? Të kuptoj them, do të dëgjoj shumë mirë. Faleminderit tobi. Shumë faleminderit edhe ju zotë. Gjithë mirat. Faleminderit për telefonatën. Presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje Klodin, mirëmëngjes. Ju ftas nga Lazarati. Po. Po të veshë me lejo të flasik me një kronologi të zotit Tahiri, që janë kohet. Do të flasja shumë shkurt. Pasu për ministër, zotit Tahiri, me dëgjon? Do të dëgjon, zotit, po flisni. Po. A ty filloj trafikun e drogës, pa hyrë në Lazarat, portat e policijës. Dhe për atë ka një akuz të depozituar prapë prokurorisë Resi Gjirokastër. Po. Që nuk është vetë me dorë. Ka arritur të bëjë vrasje çështja, vjen ankohen njerëzit familjarët dhe u thonë që ka ikur prokurori, ka ikur shefi krimeve. Veç asaj, pasi hyri nga zrat, me që ankohen e dje, pasi hyri nga zrat, bëri bastisjen, dhe përgjësi dhe prokuroria e përgjishme, të nga bëjë publike që bëri drogën që vogin nga zrat. Qëfar dodi me këta fëmijët e shkollës atere që u shtrua zonë psikologjike, pse do të tuash? Sepse i marrin këtu sikur ishin në luftë, në fugona, duke kaluar vjet poshtë bllokeve policie, të vënë gjamin provimin e shtetit të maturës në Gjirokastër, si në luftë. Pasi hoqën ashashin këtëja, në Lazarati, e quan në rrethinat e Lazaratit, në komplet Shqipërinë, dhe ka fakte, dhe ka të drejtë të sajmi Tahiri që ka pse nuk fillon në Rama. Në lëvizje të bëndë Rama, në për popull, dikun ato sëria u thot atyre, banorve, a bëta ashe në fshatin tuaj, apo se shtatë këtë? Sepse për ashashin nga zëratë mori presi politike e Berisha, ka si këtë Rama, a mund të treguajt borë për shumë, të thot e lash, nuk e lash. Se këtë janë rrëtje, së nëshën gjerë, diku e i akuzojnë si Qoban, si ku i vranë Qoban, nuk ishin nga Qoban këta që vratë poshtë e lasë në për Shqipëri, po ishin punëtor ashashi. Këto janë akuzat, si prokuroria përgjithme, kurse Sajmi Tahiri, së bashku me këta tjerët, bëjnë vetë valin vetë kapinë, më kupton? E qartë, okej. Ka akuza. Mirë. Po të pasë në kejnë moralin të mbrojmi, dheri në vdekje, Sajmi Tahiri me Raman, këto akuza do t'i keni qafë. Dheri sa të japën të zoti, se këtu nuk ka dresi. Po e mderi. Shumë valim dheri dhe ju gjithë mjërë, në gjithë presin telefonatër e randës. Alo, përshëndetje, mi mëgjes. Alo? Me mëgjesi. Mi mëgjes, zotëri. Klobi. Urdro. O, zotë i Klobi. Përshëndetje. Alo, zotë i Klobi. Ule zëri në televizori dhe më dëgjon nga telefoni, të lutëm. Ule zëri në televizori. Tole e mbylla. Shumë mirë, po. Jam a i plagu nga jama sektori Lushes. Po, zotëri. Na Zivi. Po. Kam ardhur aty, kam kërkuar një ditë më ke. Kam është 5-6 herë që këtë marë. Sot, patë këtë musin, dhe i shikë këtë. Se do vratë e muan ma bëjë që janë firi. Si, më folë pak me nga dalë. Qëfar problemi ke, zotëri? Urdo? Qëfar problemi keni? Nuk e mërgjërë, në përmëvali. Qëfar problemi keni? O kjotin, se o si vjetër nuk të zhjanë mirë. Ka të tjani së mund, që kimi matë pesa që ka humë 3 ditë me zje ka rëzjetur, mi po ta një është bërë, ja qëfar u ka rëzik, e i hë me kure, është problem në këta. Po nuk e di, nuk e mbaj mënë si rast. Po të komë marë, besë e të në telefon. Në ke lë numër telefoni? Po, 239 në fundë. Dyqinë e 39? Pa. Kam shumë numër në fakt me... Nga firja për nga Lushnja? Ma thuaj... Ka të gjithë të shumë, nuk që ka një, ka 4 djenë, mi ka të 4 shumë. A, po, tani e kujtova. Po. A, të lumë të... Do për këtë për shumë. Po, nuk ka marrë gazetarë në telefon për këtë qështje? Ja, nuk kanë marrë. Ma thuaj të plot numërin, të lutem. Urla? Ma thuaj pak të plotë numërin, të lutën. Po, 068 35 Po? 76 239 239 Po? Po, e kam. Ha, të lumë, po. Ja do... Edhe një herë ka bëjtë qartë, kytani e ka këtë familje së muni, ka me të metamendojnë, me të metafizike. E di. Do një përkraje, ja kanë hekë përkraje, në 25 vjetë,
20 vjetë ka se ka marë. Dikush tani, në lojë tani ti. E kuptoj. 068-35-76-239. Pa. Të 5 fëmijë të smurë, ha? Po, po, që ka marë, në 5 e tërë. E di, jo 5 jashtë e, po dujë e këmë. Ja, kuptoj. Okej, okay. Sa për të mbaroj emisioni, do të ashoj edhe vetë këtë problem. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe ju, gjithë mirat. Mirë të gjofshim, presin telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Mirë mëgjes. Me Klodi për flasim? Po, zotëri, përshëndetje. Kam një të temë, kam marrë një 10 vjetëherë dhe u bezdisa ma më remendje. Qëfar problemi ke? Nga telefonit? Kam një problem për shpërësimin e tokët. Po? Kam një 1.500.000 lekë. Po, nga telefononi, zotëri. Në vjetën, a ka dalë emëri dhe nuk i marrë dërë. Nga telefononi, zotëri. Me tëj gazetar. Nga telefononi, zotëri. Nga juve dhe asë njeri... Po, përse nuk thoni, pse thoni që ka marrë 12 herë dhe gazetarit pas kanë marrë telefon, pse? Jo, ka marrë, ka folë me ju një 12 herë, më kanë marrë 3 gazetarë dhe 3 më kanë lënë. Po, mi pra... Mes problemit. Nuk shkuptim, pse në mes problemit? Nga telefononi, nga fjeri? Nga fjeri, po. Po. Qëfar të thanë gazetarë, zotëri? Gazetarët më... Njeri më tha, merë këto dokument, merë edhe këte, ato i kam, po? Do vishë në Tiranë, do flasim me drejtorin, do të marru në telefon, për i ka së më mori. Po? Më mori një gazetare vetë, në basë këtia, a i nuk më ambyg, nuk më hapë telefonin me, a i 02-shit. Po? Më mori një gazetare vetë, më mori, më tha më... Keni telefonuar, po, i thash. Qa problemi keni, i thash, kam të problem. Mirë, thashe, do komunikojmë bashta. Edhe me juve, pola, të premten, më thatë, në basë emisioni, do flasim bashkë. Po, të kanë marë, jo bashkë, unë nuk komunikoj me qytetarë pas emisionit, sepse nuk, pra ndaj marë numrat, ja u japë gazetarëve, më kupton se nuk kam kohë, sepse mere me tjera gjëra pas taj në televizion. Nuk e di, kështu më dhe, në basë emisionit do flasim bashkë. Jo, do flasim bashkë, nuk ju kam thënë, sepse unë nuk komunikoj në basë emisionit me qytetarë, këpëtë se janë shumë të ankesat dhe unë i bije që të blokohem me ato, në kupton, sepse unë jam në edicion informative pas taj. Po, patin mundësi se unë kam një nga trece dhe e kam të pamunë që nuk i marë do. Unë nuk e di situatën sepse nuk e kanë trajtuar gazetarët, duhet i pyes, zotri, sepse nuk e di. Qëra biset e keni bërë me ta, duhet i pyes gazetarët, në kupton? Me që se të kanë marë, se po mos kishin marë do ishte gjë tjetër, po me që se të kanë marë duhet a ketë diçka aty që nuk e kanë ndjekur, po duhet i pyes dhe ta konfirmoj. Falenderit, publiciteter i këthejme pas pak. Çdo telefonat, çdo numër kontakti që raportohet, merret nga gazetarët, pak njëherë në telefon. Presim të radhës, pa unë bërko, alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Alo? Alo, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Po. Dë gjohë, Klodi, po. Une marrë nga fjeri. Po? Edhe tani ne kemi të drejta, të përse në ata punojnë, si kur punojnë, kanë të drejtë që ne të nabirën faturat e ujit. Po, si regull po. Po, tani ne këtu ku jetojmë, nuk i marim as fatura, as gje, dhe kur vjen vete shikon ati e satin e ujë, saj doj qefi. Më kupton, dhe në kjo nuk është e sotme, me gjitha te, unë nuk e kam, do më thënë si ankesë, po a kemi të drejtë flasë? Pa tjetër, si jo. Për këtë mora, dhe uroj për emisionë. Shumë falemderi, zonjë. Falemderi dhe ju që në ndishtni dhe telefononi, presin telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. E kemi, apo jo? Alo? Po? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zonjë. Po të keni më shumë respekt për Peqinin, se keni emrin Klodian. Emrin e Peqinit keni. Po pse? E di si është puna? Jo, po flasim, bëjmë shaka, se emri juaj ka prejardhjen e qytetit vjetër Peqinit, Klodiana. Klodiana? Ky është emri. Ç'është Klodiana në Peqin? Po, emri lashtësis, emri fari Peqinit. Po edhe ku e kam treguar mungesën e respektit ndaj Peqinit? Jo, po them ne që flasim. E di si është problemi, dy janë problemet kryesore. Nga Peqini ju? Po, këtu flasim nga Peqini. Okej. Problemi pas, me sa kuptoj unë, ikja e të rinjve emigrantë, sot për sot, mendimi im është ky, që nuk vlerësojnë diplomat e tyre kur mbarojnë këtu po shifen anët partijake. Po.
E para psikologë, mbaroj goca ime në 2004, filloj psikologë në shkollë, drejtori që i pari që i tha, ti ke ardhë police, jo psikologë. I pari dhe ndërim që mbaroj, jo se mbaroj i pari në Shqipëri elektronik, mendimi që ti e në një preardhje komuniste se ishte PD në fuqi. Prandaj, ky është mesazhi im, që partit mos të shofin fare bindjet politike. Sepse po këto fëmijë tanë, sa shkuan Itali, direkt dorzuan civil dhe nuk i vlerësojnë njëri se kujt partia i përkasin. Dhe sot punojnë atje. Shumë mirë. Problemi dytë, që kam unë personal për vete time, unë jam e letra në Itali, kam 10 vite. Si ka mundësi që ne këtu pensionistat të nëngrihet paga e kartës identitetit, atje për ironi asin lek s'pagun për kartën e identitetit. Sa që goza që ishi, sa qa letë dhëtë ja pështi, unë futa dorën gjepë se nuk e dhije si si funksionon. E dyta, unë atje marri lachet prej 10 vitesh, pagoj vetëm resetat, nga 2 euro një reset, kurse këtu të matet koka me pe. Dhe ato që rimbursohen janë së skaduar. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit zonjë dhe ju për telefonatë. Respekt për Peqinin, presim telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Tobi. Një mëgjes, Tobi. Një mëgjesi. Po. Unë jam një banor i ish komunës në Droqë, që e Maramis Grami. Po. Kam bërë një garantim, mi fjellë para nga mui mars, me për punën e hipotekës, për aluizmin, për këta të certifikatën e shtëpisë, mi fjellë. Më kishe dalë lemri dherën 2006, edhe më zvarrisin, mi fjellë, më zvarrisin sot në esër. Po pse? E kupton vetë, mi fjellë, pse zvarrisin, zvarritin, mi fjellë, e kupton për qarë arsye. Edhe ju mora ju në telefon. Po. Shtaguar. Okej. Okay. Kemi telefonat tjetër? Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Më gjesë. Jo, vetë një. Ore, po për gjatë të nga fjerë, jam ajë pensionistë u mora dhe dje. Po. Se për problemin e saj taksës e shpisë, zemi atje dhe thot nuk u ta konë. U ta konë vetëm Tiranë. Shtani, qeveri ka dhe në Tirana, po... Mua nuk më këthyrë përgjigje dje, po e kujtoj edhe sot, sepse ju thash që ndisht një emision. Po e ndoj që ndër një fund emision. Po pra, e kam këtu mesajin, po ju rishkruaj... E deri në datën 15 sot. Prapë, e di, ju patjetër, ju premtoj që do t'ja kthejmë përpara datës 15, patjetër përgjigjen. Okej, okay, ja po i rishkruaj sërish në mënyrë që sepse ndoshta duhet të qenë i zonë. Gjithsesi vazhdon të na ndjekësh. Faleminderit zotrim. Presim telefonat e radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje këtë. Po, urdhoni. Unë jam Marben Mehmeti, ku marrë ja 3 herë. Po. Për i gjob që në avun 2012, edhe gjoba është mëllë, edhe prapë në ka arë në 2019. Si është kjo, për çfarë keni marrë gjobë? Nga telefononi ju se... Unë në Katirana, në Dëmbushko. Po, çfarë gjobë ju kam vërë? Gjoba është në avun 2012. Çfarë gjobë, pra? Në kemi gjithë palilën me kontratë. Qyse na, kontratën e kemi pasë në 2005 në levën. Edhe këna banë kesën, edhe ne këthyën përgjigje me dokument original që jenit papajshim edhe gjoba u mëmë. Qyshe në 2019... Pra, në cilin vit ju vendosë... Pra, gjoba në fillim, në qëpa vit ju vendosë, otëri? Urna, gjobën në vune 650.000 lekë në fillim, kur në cilin vit? Në cilin vit? Qyshe në kontratën e kemi bënë 2005. Në cilin vit ja u vunë fillim ishë gjobën? Në 2012 në kanë mund gjobën. Në 2012 ishë prerë të parë, e? Po, edhe kemi shkua, kemi banë kesen, se në marë që në 2012, kemi banë kesen, e kanë prenuën e kanë lënë dokument original me vullë me tanën e falin, se jeni në regullë ju me lidhën e kontras më ushenë. Po, mi në 2019 në vjenë prapë gjoba, po? 2019 në vjenë prapë gjoba më 7 vjeqë, me i fjallë që nuk o hikë prej sistemit. Edhe kemi po... Në lejë numër telefoni, zotri? Po. Po, më thuaj. 067 22 po 36 589 po. Faleminderit.
U kemi telefonuar me aty herë mungusht. E kuptoj, po? Ta shën mungë që me ne mu interesua që këtë padrejshin që ne kanë bëhë ma 7 vjetë dhe ne del prap. Ta shën, do në njën për jush. Do të raportojmë, pa tjetër. Falim deri, zotri. Falim deri të dhe për jush. Telefonat e radhës, më mëgjes. Okej. Okay. Presim vetëm pak qaste. E kemi, po alo për shëndetje. Alo për shëndetje, më mëgjes. Alo, më mëgjes. Më mëgjes. Jeni? Mirë. Unë kam një problem. Po, zonjë. Një miku tim i ka nërë lopa e gabina elektrike. Po, nga telefononi? Nga pisala. Nga? Pisala. E, pisala. Po. Edhe një familje shumë e varfër, me një është smur, dhe asë një përgjitë nuk i ka dhe në shtetit. Për kundra zi, i kanë thonë që shqyqë që s'ka rasë smia në gabin. Pre, kur kanë dodo kjo një gjarë, zonjë? Ka një muaj, kështë, dhe që ka për s'ka patur njëri si janë gjithë me probleme e familja dhe s'ka patur njëri t'i dimra, pa kësa tune e ka marrë për Shqipërën. I lutem kërkoj një ndim nga juve. Te gabina, si pasoj e energjisë? E kanë lanë pa derë gabina. Ajo me ato do pushqen të sinjes, e shetë që mështë të ndoshë të sinjes, ka daj. Shumë probleme, në atëmi gjithë me njërës, me të meta janë me probleme gjithë familja. Jo, pa, jo është rrezik edhe për njerëzit, në fakt kabina nëse është e tillë. Si? Kabina nëse është e tillë pa derë është rrezik edhe për njerëzit. Pa derë, tash kanë shkuar ka vënë derën. Tash pa, kanë shkuar ka kërcënuar që mos kanë kërcënuar, nuk kanë patur njerëz që kanë ashtrit ta kërcënojnë, po sikur se para një fëmijë i kanë thonë aty te kabina. Sikur që s'kanë asnjë. Po pra e kuptoj. Lër një numër telefoni zonjë, të lutem. Një numër telefoni, prit një sekondë, lutem. 068 Nëmën e babës të në kërëgjën. Po? 57 o e kërëgjën. Edhe njërë. 56. Edhe njërë të lutem. 0-6-10. 8-57. Mhm. 8-6. 3-6 apo 8-6? 3-6. Po? 9-8-7. 9-8-7. Ky është numri juaj apo i zonjës që ka... Numri kujtë është ky zonjë? E të zotit të shtëpis, pash. Po, di zotit i shtëpis që ju po merin telefon? Po, e nëmi zotit shtëpis. Një lutën e ndimun se është në halë të matë, ka së një... Po, pra, po, a e di zotit i shtëpis që ju po merin telefon dhe që ne do të kontaktojmë? Po, e di, e di. Oke, shumë mirë, mirë zonë, do të raportojmë. Falim derit shumë edhe ju, presim telefonatën e radhës, alo, për shëndet, ja kemi. Po, mirë mëgjes. Jam një banor e ndroqet. Po? Edhe një pare një javë e kam sinjalizu për një, për ato masët e ujit, që masën e pare pagova, të shi kërkojnë masën e dytë, që ajo dëmtu nga akullonjët e qështë ajo nga ngrija. E kemi raportuar, nuk e kemi akoma një përgjigje të sakse si do të përshedojnë. Jo, absolutisht jo, pse nuk është, keni të drejtë. Telefonat tjetër kemi, okej, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Po? Si jeni? Mirë. Jam nga Kavaja. Po? Jam afër bashkisë me shtëpia. Po. Është një rrugë 250 metra jo më shumë. U fillu me u punu. Ka 3 vjet u la përgjys sepse filloi pallati. Erdhën makina të larta, tonazhe të larta shumë e shkatërruan. Tash ti kryetari tjetër nuk bën gjë. Shpresojmë që të bëj kryetari që do të ka ardhur. Lutem e merrni në konsiderat. Patjetër. Më pas. Faleminderit zonë, mirë dëgjofshim. Telefonata e radhës nëse është. Po, alo, përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Po, e ula. Po. Do vënë zërë pare. Po. Jam një banor të nga kombinati. Kam diçka për punë për ndjekët politik. Të kam marrë dhe në telefon. Nuk kam marrë që përgjigje, para 10 ditë. Qëfar problemi keni? Për kësin e dytë dhe të tretë kam... Nuk kam marrë, vetëm i kësë kam marrë, që nga 93 shi drejtë e shi. Po. Po, zëndri. Që aty që të atë jetë, dhe më kam, do më thënë, me zi e kam marrë, dhe kur shkoj të një, ti kam quar dokumentat, më thënë më pritë të kur di rada, rada i me zi e që ku vjenë, do njëm një moshë
70 gati. Edhe më thëmë prejtë një deri sa t'i rrava. Përse të presim akoma? Kur unë i kam bërë, pa një vit i kam bërë dokumentat gjithë në regu. Janë regu. Kam një vit i rrje pres. Kuptoj. Okej. E qartë. Okej, falinderit zotëri. Presim telefonat e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, zonj. Të lutem, kam një kërkesë. Po, nga telefononi. Kemi fëmijë në shkollë të lartë, në Tiranë. Po. Konviktet tanë do hapen në mars, ke 21 vjetori. Përse nuk hapen? Kur kemi pyetur, na kanë thënë janë vetëm për vajza. Po për djemt, janë 4 godina. Po djemt, ku do rrinë? Vjetë kemi qu fëmijë në privat me 100 lekë muaj. Nuk kemi mundësi si mjet. Shtëpia private janë shumë të shtrejta. Ku ti qënë fëmi të ashtë nuk po di. I ke ardhi ato se ka finë do të mësimi. Në shkollat, mësimet, ma në shumë vonë. Në guptoj. Dumë të dim, pëse nuk i hapin në godina të rionë dhe lija, pëse nuk i hapin. Për djetë. Qartë, në guptoj. Okej. Të lutem. Do ta kemi në konsiderat, pa tjetër, zëj. Shumë faleminderit. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Okej, ende jo, presim edhe pak çaste 04-2344-720 dhe 069-670-24 dy numrat tanë telefonit. Alo, përshëndetje, telefonata. Alo, përshëndetje. Po. Me zotin Klodi po flas? Po. Un jam një banor diku në periferi të Tiranës. Po. Një lagje lazaretit, në afërsitë të Tufinës. Dhe kemi një problem me dritat, me linjen. Çfarë problemi? Aty ka prej 13 vitesh që nuk ka linjë elektrike, do më thonë që vetëm ne e kena bërë vetë atë linjen me shtylla druri, me këshu. Kena bërë shumë herë kërkes, por asë një nuk vjen atë që ta shof, asë gjë, vetëm në këtejnë përgjigje që është lagje në ndërtim. Ajo lagje ka që në 2000-shin që është kriju. Po? Ku është kjo në Tufinë, a? Në dimër nuk bëhet fjalë, jo tension që nuk e kalojnë 100-110 kW në mi fjalë, nuk ka fare. Po problemi është që në dimër kemi shkutje për tu shdo në atë, bjën telën tokë, rruga është e lagështë, mi kalojnë, njerës kalojnë, pa drita ngelemi. Në kuptoj, do të adresojnë pa tjetër, në zonë e Tufinës, e? Êshtë në zonë e Tufinës, është lagja Lazaret. Lazaret? Lazaret, po. Êshtë si për, deri këtë depoja... Po, po, e kam parësysh. Okej, do të raportojnë, zotëri. Falim deri shumë për telefonat dhe shqesimi që endat me ne. Presim telefonuzin e radhës, alo, për shëndetje. Okej, vetëm pak momente sa bëllinja tjenë të hapuro në këtë ordë mëgjesit, në cila shënë 7 e 26 minuta dhe në orën 8:55 do t'jemi së bashku në transmitim në drejt për drejt. Alo, mirëmëngjes. Alo? Dhe të flasim si me Klodi. Po, përshëndetje, jemi drejt për drejt. A, mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Rri nga njerën edhe marë. Dhe që nga mërëm që do të dënonin atë Sajmi Sahirin edhe në atë në televizor. Do të bëjnë një skomes që aj nuk dënohet. Ato janë të tëra, unë që ditem njërë që bëjnë emisione, ato nuk e dënojnë, për drogë nuk dënojnë në Itali, më jo do dënojnë Sajmi Sahirin. Ato janë të tëra lojra, e të tëra talen, edhe kur dëgjojmë këshu për Zotin, ato janë të tëra talen, të me vërtet, ku që dënojnë atje, e do dënojnë Sajmi Sahirin, 12 vjetë, burkë, amano, Klodi, nuk. Të kam thënë gjithmonë, nuk ishtë duk një do të burri dhe utë, aqë fare keqe qënga që nuk ishtë duke në do të atë pësës e pëdës e lësëis, pa, s'ka që fare keqe, më keqe nga droga, fare keqe këta politikanë kanë dhe në Itali, ja, ashu bën, qa u bën, i ku njëri e rdi tjetëri, asu shan, asu ran, asu zun, po këta pa, me kanë marë pësen të vënd mërë burri dhe, qa pëhet atje, njërë zihen, njërë fajtohen, jam bën, mësia këto, vajti gramoz druqi, vajti ky, vajti aji, u pleksën prapë, vajti i lirmeta,
Aman, e kanë marrë penga të vënd, e mjerë, njerë, u shngeli në atë vënd. Për zotin, po si su vjen turp njerë, si dalin, se si janë edhe të rinjë, si su vjen tushe politikanë janë këta mërë, ta zorraqinjë. Ajë në pasë. Një gjofë, telefonat e radhës e kemi? Enda jo, 04-244-720 është numër fix dhe celular 069-670-24 në këtë komunikim të drejt për drejt me qytetarët. E presim telefonatën, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Jemi nga Durrësi. Po. Jemi këtu te Gazi Royal. U le zërin televizori, zonjë. Po, më falë. Po. Edhe kemi një rrugë këtu që kur bie shi, përmbytet plotësisht. Edhe makinat me benzinë nuk kalojnë. Dhe kemi fëmijë që dëgjojnë kopsh, shkollë. Është rruga nga Gazi Royal aty. Deri te kanali përmbytet. Aty te kanali është bërë një ndërtesë aty dhe ka ngritur ai zotnia. Po. E të vini ta shikoni që sot kjera shi është bërë vetëm ullë. Po, do të raportojnë, pa tjetër zonjë. Shumë faleminderit edhe ju për telefonatën, për shqesimi që buni publik dhe që prek lagje apo komunitet të caktuar, është mjaftë rëndësishme. Në fakt, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Ma jepet dhe mundësia për të folur. Pa tjetër. Faleminderit. O? Ule një zërën televizori, zotëri, ju lutem. Jemi drejt për drejt. Po, drejt për drejt, po ule një zërën televizori. Do më falë, po, pa tjetër. Do mirja shkas nga dita e djeshme, po? Kur gjela pak për gjyqin e ish ministrit brëndshëm. Nga telefoni, zotëri, mund të adim? Nga fjeri. Po, po. Ja. Pa dhe, shqyqyës, s'kam në i lidhje me të tutje të kështu, po është për të arë keq sepse ish nga ministrat më të mirë që pruri Shqipëri në rrugë. Si do të thoshti? Me kriminellët, me drogën, ku droga ishte me mira tonelata e magazinuar që vite me radhë. Kjo. U kapën me mira, si pas gjithmon, duke njësë gjithmon që pasqyrojnë mediat. U kapë drogë këtu, u kapë ndej, u kapë dri, luftua Lazarati. U shlirua, themi, jo u luftua, po u shlirua. Po. Iku kjo, edhe shumë të tjerë. U mendoj, ka të bje dhe shkotët, lërë hapsirë dhe për tjerët. Okay. Mendoj që luftën e ka nga politikantët e brëndshëm, ata që merreshin me drogën. Dhe ata nuk pipullon dot, i hapën luftë kundërt. Kundështar. Prandaj prekuroria, si rrje prekurorisë si popullu, një kështu si politikanë, janë popullu thjesht më vje keqë për atë djallë, për djallë shumë me norma, shumë punëtor, shumë fisnik. E djallë. Okay. Dhe është pëtardu keqë, gjyqët njeri që punon për popullin, a i është djallë dhe biri i Tiranës. Unë dilja në rrugë për para nga policat, më grinjën, ku që di sa gjoba, pa drejtësisht kisha marë, tjera. Që ku erdi ministerendit këj, filloj policia, filloj regu, të këshilon dhe njerë, ma caj bënde gjobën, për të kapë dhe brevdy të tjera, në i gabim pa dashje. E, kuptoj. Kisa lezet shteti, policia tëra. Okay. Që kur i kuaj, pra, shkoj për tokë. Tani, me këtë dheshin, së kur ka filluar prapë, përmisimi shqyqyro zotë. Pandaj, thirë e tyre gjykta ata që ata prekuror të dhije, që janë dojnë me lidhëm në endë korruptuar të lartë, edhe i bej gjykje fatalet pa para këti ministri, ishë ministr. Gjithmon, kjo është për popullin. Okay. Dhe si kur të bajnë e vendim ata, do tjetë katastrofë për ata prekuror, do tjetë turë për ata prekuror për gjithë se. Ok, zëndri. Për ka që kisha të falë. Falem deri, gjithë pjotë. Po, në gjuhë nga. Resim telefonat e ratës, alo, përshëndetje. Alo? Ta se me që qytetar shkodë dhe temë. Po. Kam i që e si jam ish përnëar i këthim përnëar që kërkurës i këthim përnëar. Ma që dhe i e a një oftër tana. Dhe dhe ka dali vendim. Pagesit. Po. Një kohë. Tësh që dhe i e zëti dhe ama ka vurë si regu kompensemi 10% të fejtë përnë, që për asy shtetë në vërë që atë pejshë, dhe ka shtetë i zëtë. Ka unë i kompensim 10% pjesën tjetër tokë. Që unë që jam dakotë që gjithë të tarë. Qërëse nuk mundet
me vlasu për çmimin, të japin tokë diku tjetër. Ku del të japit, po të japit. Të napin gjinokastra, ku jam mërmene ati. Ti, zëtë një, kej këtë mundet, s'mundesh, mundet me ashtë i kohët i këtë punë. Po të shojmë pa tjetër, do raportojmë. Sa po ta kemi përgjit, do t'ja japim publikisht, pa tjetër. Po, po, pa tjetër, sigurisht. Shumë faleminderit zotëri. Ndalemi tek telefonat e radhës, do shtoj fundit edhe për këtë pjesë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Gjes. Po zotëri. Jo. Po. Jam nga Tirana. Po. Pa nuk më shpesh pa unë. Pa zotin më pse u azgjat këtyre për jo për ta hirë të budallëve, më thonë zgjatën. Hm. Pa ajo është tonë si pa di si si ti shoj që vera që ajo të zgjat era fondi të dëgjë, ti je i fundi në zë sani këtu na. Aha. Po që në zërë se për për dhejë, vërë dhe në me natë zërë politikë zërë që e bërë ditë tjera. Për sot të këllim këmë, së në bërë për qitë të në zërë. Po që në bërë në vëjë zërë, në vëzën së një për hirë, ali ka mu milionë, për këtë të shi, talët në në dhe dalë të rizore, se si këmë dhejë dhe ka hapë diku se një, ju i këmë drejt, ju i në dhe se mu këtë një tjeri, pa që në të Pa shto vëlla ire 2000, do shkëm 2020, a ka ben më bërë i kramur, që shkëm gjiremi, kur shka bërë, shkëm bërë, zbash mire, ta njerë të zujtë. Normal, normal. A bërë e dhe, pa shkëm, pa ta e më dhe ire, që jo të vëzë komunizme, pa se ne e të dobe kato, kësi i njerë, jo të vëzë të qalju, të doktore, a kusë të që tjetë. Pa ne e kur shkë gjithë, bërë shkëm, nuk me bërë dhe nela që s'ka të buhë, ora s'ka në bërë E kuptoj. Po të të lehen interesat e politika me vëzë. Ata ka të ishë, ka të bërë show, kusë të që Po, ikim. Çfarë më bën për kohën e fundit ka marr vetëm për klasë nuk dëron dot. U thaj më të lëzon gjithë njerëzit. Nuk dëron dot. Faleminderit. Faleminderit që çon dashka. Jo absolutisht. Faleminderit, ju dëgjofshi. E qartë. Po pra. Okej, po i tham një herë pra. Faleminderit shumë. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, emisioni? Po, emisioni, po ule pak zërin televizorit, lutem zonj. E fik fare unë. Shumë mirë. Mos e fik po ule. Ne. Po. Da, të flasë me atë klubin? Pa tjetër, bashkë jemi, zonjë. E, bashkë, dhe jo. Unë kam një problem këtu në Vlorë, dhe kë tregu Çoles. Është një kanal edhe kemi dritare di shumë nuk rinjë. E di atë tregu, ne kemi raportuar, zonjë, do bëjmë diçka, po? Po, nuk e di, do bëhet, apo s'do bëhet, se di shumë, ne jemi dhe të sumur, jemi dhe invalida, nuk dalim dot në rrugë. Ne kuptoj. Ja, të vini ta shikoni, jo janë bashkuar ujrat e zeza me të bardhat. Nuk e di, ja të vishë ta shikosh, ja dërgoj një gazetar. Do kemi kostet e razë. Ta shikoj rruga, ashtër, baltë, mushet, nuk e di. Po të pak të mbulohet kanali, po ajtë. Ja drejt. Se ne kemi dritarët, gjitha dritarët, top të shumë falimderit. Falimderit shumë dhe juzojnë. Ndërkone të kalëm një apsirë të shkurtër publicitari, rikëthejemi sërish. Do të vazhdoj dhe rritë dikur e thorës 8:35 komunikime qytetarët. Pas pak rikëthejemi në një. Minuta në transmetim të drejt për drejt me telefonatët dhe në pas pjesën e fundit me titujt të gazeta. Telefonatë e radhës, mirëmëngjes, alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Si u gëllit, mirë? Një mirë. Kam ba i kërkes për e vëdicë. Po? Për dhe vite punë që i kam punua në nërtimin e rrugës Kelmenit, Vërmosh. Po? Në 70-ën dhe i 75-ën. I kam ba kërkes për e 3 muajsh, nuk e di ata kam sfigu mirë atë ditë. Po? Të mba kërkes sigurime shvesnërëve se kem pas zëritëri në Elbasan. Ma kanë këthyë, më kanë thanë nuk gjinën për dhe rotë, tash si mund të bajë unë. E keni lënë numërin telefonit, apo emrin, zotri? 62-64-069 Po? 62-64-184 184, o? Po. Një moment. Po e lirin sot për e të para, po e latë edhe të ditë që forim bashkë? Kam forë edhe para dhe ditë. E latë numërin telefonit para dhe ditëve, nuk e pas ka mund. E nuk më ka marrë, si më thaj për të mërë në i gazetarë, më jam lërë, kënë vërmësh. Një shumë mirë, okej, ndoshta 184 në fundë, o? Po, 184 në fundë. 62-64, 184, okej. Okay. Dja për cilë kolegu, shumë falim derit, zotëri, gjithë mirë atë presit telefonat e rrëndë, salu për shëndetit, shumë falim derit, për tëtë. 04-2344-720 dhe 069-670-24, dyrë me ta në telefonit, jemi në pjesën e fundit, sa i bërket dhe në 6 minuta e fundit, fakt, presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Ka ikur, e radhës, okej. Okay. Alo? Mund të flas me zotin? Me zotin jo, se... Me zotin Kloti. Me zotin Kloti, po. A, më falë, më falë. Jam direkt në linjë. Po, direkt në linjë jeni. Po, zotin Kloti, po. Jam refugjate në Greqi. Ok, Kloti, s'ka problem. Po.
Po, më falë. E repati po flasë emocione. Ndaj si, faleminderit. U gëzova shumë, për si kërë emisionin jeni të kryqyë. Shumë faleminderit. Baba im ka dalë me 60% në pension. Besa pensionisti nuk i del me një pension të tërë me 60%, se u vra pak, pati një aksident në punë, dhe nuk e kërkoj për më mbrapa. Po pse nuk e kërkoj, zaj? Nuk e kërkoj, tani, onë të mos dërgoj unë si refugjate, këta ngelen pa bukë, prindrit, i kam dhe me qira këtu jetojnë. Mund të thoni, mund të kërkoni këtë gjë nga ana ime? Ku jetojnë prindrit, zonjë? Kanë ikur nga përmeti, jetojnë në Tiranë me qira për shkak të shëndetit të tyre, se buen shumë nga shëndetit. Mhm. Si e ka emrin babai që të adresojmë tek instituti, zonjë, dhe të pyesim se si. Po, babai im e ka emrin Neim Vlaka. Edhe një Neim? Neim Vlaka. Vlaka. Neim me V, Vlaka. Vlaka, po. Vlaka apo Vlaka? Vlaka me V. Vlaka, po, po, e kuptova. Aha. Jo, Vlaka me A. Po, kur ka dalë në pension babai? Babai ka dalë në pension në vitin 92. Mhm. Okej, okay. Do interesohemi zonjë dhe do t'i kthejmë përgjigje për rastin e babait tuaj, pa tjetër. Mirë? Po, mund të jap numrin e babit, pa tjetër. Që të na merë një kontakt me ne, po bëni diçka? Pa tjetër zonjë, lëreni. Vetëm u lezërin televizori, zonjë të lutem, pak shpejt, ma lërë numrin e telefonit. Po, 069. U lezërin. Po, zonjë, të lutem. 65. Po? 65. Prap 65 apo një herë? Po, po, 0, 69, 65. Po? 74. Po? 74, 095. Okej. Okay. Mirë, zotë, përshëndet, shumë faleminderit. Faleminderit, jeni mrekullueshëm. Faleminderit shumë. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, zotëri, mirë se erdhe. Faleminderit, nga Vlora flas. Po? Është një problem me një rrezikshmëri të madhe. Po. Bashkë edhe në gjithë Shqipërinë, po unë po marr një rast në lagje kushtrimi në Vlorë. Çfarë problemi, zotri? Tek zona e parkut autobuseve përballesh të një karburanti i ri Gega Oil. Dhe zhvendos një autogaz. Njëri nga pallatet banor, domethënë e kundërshtuan, e kaluan në afrin pallatit tjetër. Përsëri është kundërshtuar dhe në bashkim me letër me firma të banorëve. Nuk është marrë asë një masë. Në cilën lagje, zotri? Po, në cilën lagje të Vlorës? Lagje kushtrimi, për balë parkë të autobuzëve, është një karburant i ri Gega Oil. Okej, e kuptuar. Ka vënë autogazin dhe ai, në qo se të shpërthej, të përvëlloj qindra njerës, familje, aty rrëtë. Kjo është një problem që në qo se ju ndërmjetësonit e Ministria Energjitikës, nuk du të lejojnë këto autogaze në qendrat banura, vetë anë rrugëve ose autostradave. Kuptova. Do i bëni një të mirë të madhe, jo vetë banorëve. Okej, do shojmë. Do. Qof se ndërmjetësojmë ministrin e ditë. Nuk bashkit nuk e zgjidhi sepse me afera korruptive janë ngritur këto. Okej. Dhe lejohen. Prandaj dhe ato protesta apo letra që janë dërguar nuk kanë marrë asnjë zgjidhje. Në kuptoj. Ju falenderoj. Okay, faleminderit shumë edhe ju zotri për telefonatën, për shqetësimin që ndatë me ne. Presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Vetëm pak sekonda sapo po, e kemi. Alo, mirëmëngjes. E kemi. Alo? Alo, përshëndetje? Alo? Ju përshëndes, mjes. Mirë mjes, zotri, nga telefononi? Ne telefonem nga Kruja. Po? Telefonem nga Kruja. Po, zotri, po ule zorin e televizorit, lutem. Ha. I për qëpar ju qëtësoj? Jo. Në bënd, në është ju shqetësoj për poplën e shkretë sa gjenat që është këtë poplën. Se? Dhe si ma këta kriminella, si nuk qenë këta politikanë, qenë këta katastrofa bashkishë, qenë më këta mërë, si së është gjenat, mërë janë të ikë të rritë për ditë, kanë gjelëvër vetëm plesë dhe qenë të erion velisë që ka shkaku në krasën e Krujës. Kruja ka dalë farët, Shqipëria ka dalë farët. Po që është sa gjinat ka njërë popli pa kokë, mërë, s'kan shku 85% e popullësis, nuk kanë shku me votu, po qërë prasin,
Qa presim të bandit, pëse se dërzen pushtetin? Qa presim të që të plasë luft, që ka të rënë Shqiprin, e kanë qitë Shqiprin, cep për cep e kanë qitë. Për qënë të trastar, qa e në të njerëz? Okej. Okay. Për 8 mora, luftën, mamë më qërë, kujtoj njerëzit kuptojnë të gjithë, din të gjithë, për qëfar të bëjnë? Nuk kanë qa me bëhë, këtojnë, janë katërbandat, edhe e lunë bashkë, zgërdhjet nga për televizore, zbasi, jo, absolutisht. Dhe në fund të ditës kanë dalë nga votat e popullit, apo jo? Ja, me qa votë është, okay. Ishin votë. U falë atë. Votat kërënë në vërhurësjen votë. Mere të ako, që këto një pak, një kriminel, një zagar, futë e kërëtarë për shkije, pa votë u kërkosh. Jo, në 10%. Nuk po flas për këtë zotëri, po them në përgjithësi për klasën politike. Ne fizikisht jam në shkollë, edhe unë jam në shkollë, do jo, s'ka rëndësi po them, të treguj, po pra, s'ka në qakët. Jo, nuk po flas për këtë rast, për rastin e fundit, unë po them në përgjithësi që qytetarët kanë votuar, nuk është se në kanë ardhur nga qielli. Edhe rast në përgjithësi, rastet në përgjithësi me pagesa, me pas parash, me droga. Përgjithësi e të dy. Me mafje, me fise. Është përgjithësi dy fizë, ata që blenda, ata që shesin votën. Jo ta mosha, jenë heq ka puna një të aftë të zgjut intelektual dhe jenë fut, jenë 18 veçarë me vatëm vesh, jo specialista pëse jenë simpatizant partish, jenë servirat e kryetarëve dhe të deputetve. Po pra po. Ose të mërë, të mërë. E qartë, okej. Mirë zotëri. Të falenderoj shumë, më të uroj një ditë mbarë. Me këtë temë, merre me këtë temë zgjot, nuk po thona me bë luftë, me vra me pre. Po si sidin të si su ngopën, si su... Mora, si janë bo si hinë në varrës, edhe në varrë, du një në gjithë të zdekme. Okej, falenderoj zotëri për telefonatën. Prona t'i kanë marë, ka zotë i njofin të i shokën në përkina. Të lutem, ke luma pësile dhe tjerëve, si thua. Shumë falenderit, presim telefonatën e radhës, alo për shëndetje. Ok, është larguar, është mërzitur ndoshta. 04-2344-720-069, 670-24, në komunikim të drejt për drejt. Deri ditën e shtunë do të jemi deri në orën 9. Më pas do t'ju informojmë mbi orarin dhe çdo detaj tjetër në programin Ora Juaj, i cili do të vazhdojë edhe në këtë sezon me të njëjtin format të pandryshuar për qenë sa më pranë qytetarëve dhe bashkëpunimit ton ngushtësisht edhe në këtë sezon me kolegët e emisionit investigativ Boom, i cili nis ditën e hënë në orën 19:00. Alo, për shëndetje. Po. A zgjo tjetër shkam për të thënë, vetëm kam, o zotë që me këtë vend, o zotë që ka të rojë të dhe tokën, që toka s'ka faj, të e vetë jetë këto pojët e tënë, nuk të e që fletë të mojë të djaft, të pojët e të fullit, për 30 vjetë përvesh një Alfred Mojse, që mund të shofi si burë shteti, si zërtar shteti, si njeri i medinitet, të tjerë të janë që gjithë fajduda, nga në mëdheta dhe në sot. Ky popull nëse me ndonë, qaj një e të qaj, këto janë hora që gjithë. Okay. Dhe fillojnë që këtu, jeni 150.000 lekë pension në minatorin që ka punu 30 vjetë në tokë dhe zërtari që shko në fleme 700 euro nga shtetit që do të presin në këtu me do mu hi një kontrol i shtetit, një kontrol serios komunave, bashkime, gjitha veneve atë mërë i vërtet mu që bëhet një këtë vend, që vizet një këtë vend, që shkatrohet një këtë vend. E në kuptoj. Lumë ato që kanë një prejtë të mërë. Okay. Lumë ato që kanë një prejtë të mërë. Tu është me qa me lotë mërë ku një gjënë stokin, ku një gjënë bumin, ku një gjënë fiksin, ku një gjënë me zemër kapur mërë, dalin njërëzit të qa për bukë mërë. Zërëtar tonë, talin me nërë me thanën me këtë popu mërë. Këta janë hara mërë, këta janë kriminella mërë. Të rëgjështë një në qështë gjatë. Falemderit, edhe ju. Presim telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Kemi. Ok, është larguar. Mirë, do të presim dhe pak qaste, është edhe ora e tillë që zakonisht misionin ndërpritën në këtë orë, gjithsesi, do mësohemi. Presim telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Nga Saranda, flas? Po. Zoj, keni një problem në sinjal, do shta, po? Edhe disha për këtë emisionin tuaj, po flas, të ora njësi? Po, zoj. Do më dëgjoni një sekund? Pa tjetër, më shumë se sa një sekund, zonjë, pse një sekund? Është e kam bëllur. Okej, okay, nuk e kuptova, po pse?
Presim të latës, e kemi? Okej, okay, ende jo. Ora 8:12 minuta, ne jemi në transmetim të drejtë për drejtë edhe për këtë ditë mërkurë datës 11 shtator 2019, deri në orën 8:35, ndoshta pak më shumë, do të jemi me telefonatat. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, zotëri. Si u gjeni? Mirë. Mirë. Ju të lutem, jena në Lakhnas. Po. Në kom. Po. Kan prish ambulancën, si kina pas një ambulancë, jena 12.000 banorë, po. Edhe e kanë zvokruat ambulancën, nuk kanë fillu projektin si është gjo abishe, po pa të mundësi, shon një gazetarë. E kanë prish në ndërtesën? Jo, e kanë prish me ndërtu, po e kanë zvokru kretë. Edhe jena 12.000 banorë. Në Lakhnas, e? Në Lakhnas. Po, po, të mundësi dhe shëni gazetarë kje për të habit. 12.000 smurje mi atje. Okej, okay, do të shojnë pa tjetër. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë edhe ju për shqetësimi që bëtë publik, do e kemi konsiderat. Më njoftoni nëse kemi telefonat tjetër. Po, alo, për shëndetje. Alo. Ule pak zërile televizori, zonjë, të lutem, po, për shëndetje. Po, e ula. Ju më dëgjoni? Ju dëgjojmë, zonjë, shumë mirë. Po, nga telefonon? Ju flasë nga Fjeri. Gjithë muajin korik kam qenë në plazh. Po. Dhe dritat dhe ujin kanë ardhur më shumë se muaj tjetër. Vete në zyra më thonë që është hedhur në sistem, nuk kemi që të bëjmë. Po. Nga të mbajmë nuk të sjaron asë një zyra, asë një person. Edhe tani ju kanë thënë që duhet ta paguani dhe do t'ja ulin vlerën. Po, e pagova, është hedhur në sistem, më tha, e hoqja nga buka dhe pagova drita dhe ujin. Edhe kam përshtypjen që tani duhet ndodhë që duhet të kompensoni duke i ulur disa... Jo, nuk është ajo, është hedhur në sistem, po të ulim në sahat, thot të ngelet për muajin tjetër, nuk kemi që të bëjmë. Në emrin e kujt është kontrata e dritave dhe ujit? Në emrin bashkëshortit, apo në emrin tuaj? Jo, në emër tim. Si ke në emrin ju? Unë u flas nga Fjeri. Okej. Okay. Mirë zonjë. Ju keni paguar tash, po kështu që faleminderit edhe ju për telefonatën. Presim telefonuesin e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Ju ka marrë edhe marrë një javë ose më gjatë. Nga telefononi, zotëri? Unë nga Vora jam. Po? Ju ka marrë telefon, po që është në e daljes njeteve në autostradë. Në autostradë, po e di. Bravo. Pa i zotin, që nuk e një qika vlajtë? Po, e kemi adresuar, pa tjetër. Alo. Po? E të më thonë, shikojnë një qika tjetër, është bo problematike modha. Mhm. E dim, jemi në... është bo ajë që problematike ta... Kje dalim të ufjasim një kjoj aji. Ka problematika tjera, të më thonë që... E gjitha të është... Pa tjetër, pa tjetër, e thash. Sigurisht, falim deri, zotëri. Gjithë mirë, për ju, presim telefonatën e radhës, alo, për shëndetje. Alo? Për që do majë qitë më vonë, ta dhe qitë në të fa. Alo? Nuk për qitë më. Okej. Okay. Po, e presim të radhës. Alo, për shëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Mund të flas me... Pa tjetër, jemi bashkë drejt për drejt nga telefononi. Nga Tirana. Po. Po, zotëri, flisni. Klodi. Po. Unë në fakt të kam marrë një dhe... Për çfarë problemi? Për problemin... që kam një tub ujë në bikatin tim që më rrinjë një dhëmë plot në ujë. A jo me komshi unë, apo jo? A i është lartë dhe unë se di, po unë s'kam lidhje me komshi unë, kënja fare se tubi është pjesën e palatit jashtë. Kjo është pjesën e bashkisë, ku ka mund me komshi unë? Komshi unë ka vendi tubi ka ikur. Bashkia du të vitë heqë tubi, se tubi është jashtë palatit, nuk është brenda palatit. Ku është në cilët zonë të Tiranës është? Është ke me yja dhe poshtë. Unë i kam dhe foto dhe gjitha mërë një dhe kam dy fëmijë vegjël, saj e që bjeshi në përmjera e situës, më në hynë mushet. Lidhe kam unë me komshiu. E keni lënë numërin telefonit, ju zotëri? Urdhëro? E keni lënë numërin telefonit? Po, ta kam lënja 2 euro, Klodi, dhe më ke thënë... Me sa është në fund? 584.
584 apo 554? Po, 584. 584, po, e kam. Të lutem më plotësisht. Unë ja kam thënë gazetarëve, nuk e di, duhet komunikoj pas programit. Por pas edhe se ku, pas edhe shiko, njeriu kur e ka hallën e kupton, kurse ka, pas ata se kuptojnë ashtu si e kam unë. Po pra, tamam, ndoshta. Unë kam vajt, unë të them, kam vajt, më rrinjë dhom, po të takojnë bashkë, po mirë, pse nuk e ishni vetë atë, çfarë problemi ka, po është. Po shiko, ajo është kat 7, kush më lep moje, është. Po pra. Ndryn pa le, moje më dënon. Po të marrë një vinë që, ta heqë, a i vjen, po, po, e drejt. E drejt, e drejt është. Pra, ata për një punim që bëjnë anë, a vrinë, bëjnë nami. Për këtë tupo që është bëjnë, unë e kam shqecim, do të thëmë, ore nuk e qaj njëri kokë, kam vajtë nga bërë ankesë. Do të përcjellim, zotëri shqecimi, pa tjetër. Jo, mua më sëmë vetëm kam betur, që unë bëjnë skandal, vinë, së tjetër tjetër që s'kam që bëjnë. Atë tjem ka vajtë figa në kortë, në kosë. E, kuptoj. Okej. Të falenderoj. Patjetër. Gjithmirë, të presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Flisni, uleni pak zënin e televizorit, ju lutem. Po. Po. Zotëri, do flisni apo të mbyllim telefonin, ju lutem? Po, nga telefononi ju? Po përshëndes gjaxin dhe halën tim. Nga telefononi ju? Okej, okay, me këngën, s'na e thatë këngën. Kemi telefonat e radhës. Alo, përshëndetje, buni mu serios. Alo? Nuk e kemi, është larguar. Presim vetëm pak çaste në 04-2344-720-069-670-24. Jemi drejt për drejt në televizionin Ora, në Channel One, në Radio Ora 96.7 MHz dhe në live stream Ora News.tv. Alo, mirë mëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, nga Elbasani flas. Vini nga Prenja, si bashkëqytetar, po rrin në Elbasan. Okej, okay, kënaqësi. Kam dy probleme, Klodi. Po. Unë jam invalide bashkë me bashkëshortin, kam dy vajza të martuara, janë jashtë shtetit. Aha. Edhe kam qenë dokumentat e vajzës për t'i heqë nga trungu familjar. Po. Me vullë postile si s'duashin. Kam vajtë shumë herë atje për t'i registruar dhe më thonë që herën e parë qilli, pasaj i pa për së dyti, pasaj për së treti, du t'i përkthesh vetë sa dhe t'i notarizosh. Mhm. Ashtë nuk ka institucion një këso personel për t'i përkthy, për t'i këshu. Ndjenin time në këto raste e jozojnë, duhen të përkthyra dhe të notarizuara. Sepse kam pasur një rast të një personin tim që të njëtën procedurë bëri. Po, zonjë. Po. Ta që nga erdi një fletushkë nga një sjelsi. Po? Kontrata e sjelsi dhe është në emërin tim. Në fakt nuk është në emër të bashkëshortit, se në moment që është bërë kontrata, ai nuk ka qenë disponibël. Edhe kam qenë unë. Ta që mas 5 vites, mas 2-13 vites, në vjen letra që të s'ka pagu bashkëshortit taksa. Taksat janë pagu të fatura në emër tim. Jo, pa i është kërë familjari, pse? Po ta që ne keni majtër mua, pra kush të lejohen të paguaj. Në qëfar ju kam thëmë pëstaj? Ta shërë la, ti gjirë kartë identiteti, shilni këte, shilni atë, shumë gjera bajate, shumë bajate. Po, bravo, e kuptoj. Gjithë të përshëndes. Shumë falem derit, në përshëndes edhe unë. Presim telefonatën tjetër, e kemi? Alo, përshëndetje? Po? Mirë më mëgjesi. Mirë më mëgjes. Do më falë, shë që po të ashtjetoj tani. Dhe ka marrë një 2-3 herë për atë të përndjekurit politik, për babajnë. Edhe nuk ka marrë asë një lojë për gjithë. Nuk e kemi asë nezojnë, duhet është një listë e cila është, do më thënë, është e kategorizuar, cila do të marrë këtë vit, cila të vit, thjesht duhet pritur emëri. Neve vajtëm, kam bërë ka që herë, ato edhe ka marrë asë një përgjë, vetëm kartrat me vërke e manë 1991, ato, asë një gjë. Është është një procedurë, si? Vetëm Tiranë. Të marrë nga Saranda të marrë Klodi. Po pra po e di. E di zonjë, se ju njoha nga zëri. Vetëm në Tiranë se zdi ku të vetë. Po gjithësi nëse do ta kemi ne informacion më parë se sa ju do t'ja u përcjellim pa tjetër. E kemi dhe numrin tuaj telefonit. Shumë falenderit Klodi. Falenderit. Do më falësh, ëh? Absolutisht jo zonjë, nuk keni pse kërkoni falje. Presim telefonatën tjetër, e kemi? Alo, përshëndetje, po. Alo. E fusim direkt. Alo, përshëndetje. Faleminderit. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Po. Nga Saranda flas, Klodi. Po, urdhoni.
Për shëndes, unë kam marrë dhe dy herë tjetër, të tjera, u falenderoj shumë. Po zonjë. Dhe jam ajo zonja nga këtu, nga lagja, nga fshati gjashtë. Mhm. Ju keni ardhë dy herë që ju kam thënë për ambulancën, që kishë një problem. Dhe për këto banjat e zeza, këujrat e zeza këtu. Po. Nuk kanë bërë asgjë klodit, vetëm të vini të shifni, tani janë buluar fare. Ne kemi trajtuar këto problematika, ëh? Po, keni ardhë dy herë, u falenderoj për atë. Mirë, po bashkia nuk ka vënë dorë, nuk e di pse na ka lënë kaq pas dore. Tani të vinë të shikoni këtu është sëmundje gjallë. Fëmijët e shkollës kalojnë këtu tek kjo rrugë. Nuk mundën ka tani janë rëmbir dhe shkallët më të poshtë. Vetëm të vini të shihni se çfarë bëhet. Ja marr me mend. Nuk e kuptoj se pse nuk ndërhin. Përse vetëm për katër familje që ndodhin, kemi 20 vjet me këtë problem, ishit të vetëm gazetari që keni ardhur dy herë vetëm juve. Mm-hmm. Nuk u falenderoj. Do shojmë prapë zonjë, pamë. Shpirt, do ta adresojmë sërish. Faleminderit zonjë edhe ju për telefonatën. Shumë faleminderit unë pres. Faleminderit, presim telefonatën e radhës ndërkohë. Alo, po shkruaj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesit ço. Po. Jorin Shmet. Faleminderit edhe ju. Ju dhe stafin të ujtë. Faleminderit shumë. Na po shohim se nga pensionistat i nga harruun, na shumë. Nga telefonoli ju, zotri? Nga Durrës. Nga Durrës. Jemi harruun nga pensionistat. Mhm. Smunja nuk në ka harruve. Të po. Por, paret nga kanë harruve. Ra, ma nuk po nështën e atë një sen, vishtu të shohim të pensionistat, që kanë nërtu Shqipërinë më të kohën e vetë, jina minë të ndëndetë, po? Edhe këto pusetarë pësën, nuk kanë nërtu ofisën, vishë kanë nërtu gjepat e vetë. Mm. Na si kina nërtu Shqipërinë, na nuk nërtu në pensionin. Po? Na kanë njënë me dhekë uri, se më dhënë të dhekë uri, po na kanë në mbresin krejtë. E para. Po? E dyta, mm-hmm. Punë dyxej njerëzit, se këtë punësarë kemë të fukaraj. Po? Fukaraj të mëjshë. Po? Edhe gjyëgjë që ja mund të jashua i gjykatën, se sa mjë të ahirin e kanë dinu 12 vjetë pa api këfajnë. Por këtë magazinë a kishin keshtë nga në shkeve su këtë punu me 6-7 punëtorë. Okej. Okay. Po punëshin, si pa ka policia të punu, e të punu gjë dytë gjë mundë, e kuptova. I ka pa mirë, për i ka interesu gjepit pushtetarve. Edhe një gjonë tjetër kam. Për ta mbyllur, po? Pa, kërëtari i komunës Voldens e sa hapta zi. I bashkis i komunës? Unë sa kam firma jashtë venit e frabika e nëna venit shumë të nafra. Me një zetë tri dhejt e sa kisa i si. Po, sa, këto nuk janë bënë, sa, me vjetje të matësh. Asë që janë bënë me vjetje që shiash. Pa janë bënë me drogë e me vjetje. Pa janë, që... Pa janë, dhe shoku e dhe pistaki. Okej, okay, vëzëm, okej, okay, se dollëm shumë jashtë formatit. Okej, okay, faleminderit. Do të presim telefonatën e radhë, mos ndoshta kam një shqetësim më konkret se sa duke folur sa për njëri për tjetrin, nuk e di, nuk u pëlqen kjo lloj qasje. Presim ndonjë problem qytetarëve të cilët kanë nevojë për zgjidhje. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje, flis. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Nga telefononi? Me Klodi me ju po flas. Po, bashkimi. Më dëgjoj tani, unë jam një qytetar nga qendra administrative e Nevoselës, rreth Bloz. Po. Dhe kam një problem për tokën. Po. Me ligjin 7501 u nda toka si të gjithë fshatarët e tjerë që morën tokë. Mi po në certifikatën time familjare nuk ndodhem unë atje tek ajo certifikat. Nuk kam përfituar tokë, ndërkohë që unë dhe mbesa ime që është mbesa ime përfiton tokë atje në atë trum. Tani vetëm ju nuk jeni, ha? Po, vetëm unë nuk ndodhem atje. Jemi 7 veta në atë certifikat familjare, në atë trum familjar. Ndërkohë tokën e kemi për 6 veta. Po ju pse nuk jeni? Po këtë nuk di, se unë atëre ndodhesha në Greqi kur u nda toka.
Po kush, po pra, po keni jeni interesuar, keni pyetur kanë pushtimin, çfarë ju kanë thënë? Po kemi pyetur dhe më thonë që duhet të ngrihet prap komisioni që të ndaj tokën. Lë një numër telefoni zotrit, do të marrin gazetarët pas emisionit. Do lini numër apo nuk doni? Si? Do lini numër kontakti, them, t'ju marrin gazetarët pas emisionit. Po, ky është numri që po. Cili është? 068. Po. 23. Mhm. 99. Po. 803. 803. Shumë faleminderit zotrit. Në ndërkohë kalu një hapësirë shkurtër publicitare, rikthehemi në pjesën e fundit. Do të vazhdojë pak minuta komunikimi me qytetarët, pas pak. Ne jemi kthyer në studio, pak më të privilegjuar ata të cilët na ndjekin përmes radios, në fakt na dëgjojnë 96.7 MHz, një këngë shumë e bukur e përzgjedhur nga Daniela për askënd. Okej, okay, për Klarën pra. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zonjë. Mëngjesi. Po, ju lutem regjia më ndihmoni pak me gazetat. Po, zonjë. Tani kemi një çështje për punën e legalizimit të shtëpisë. Nga telefononi ju? Nga Tirana. Tirana. Jetojmë këtu në zonën e Don Boskos. Po. Ka qenë në vitin 2004 që kemi edhe procesin e legalizimit. Mhm. Tani puna është se vemi interesohemi në çdo zyrë që jemi drejtuar, na thonë që është në proces legalizimi dhe nuk na japin një përgjigje në duhur. Në emër të kujt është dosja, zoj? Mund të thoni, të lutem? Po, është në emër në Bakshortit, Stavri Shamet. Stavri Shameti? Po, Shamet, pa i në fund. Shamet? Po. Mhm. Okej, okay, do të adresojmë, zoj, do të pyesim pa tjetër. Nuk kemi një përgjigje të duhur, pse? Nuk bëhet. Të gjithë ju është bërë, vetëm neve. E kuptova, do të adresojmë, zoj, pa tjetër. Për plusit jemi. Okej, okay, në Don Bosco, po pra. Okej, okay, shumë faleminderit zonj. Okej, okay, ju lutem regjia me gazetën, ndihmoni, kemi edhe pak minuta në dispozicion. Edhe do jemi me titujt. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po. Përshëndetje Klodi. Përshëndetje zonj. Klodi, desha të tërë të që kanë dëgjuar dje, po? Edhe më bëri që di si një qytetare e këti vendi. Po. Ne... Po zoj, mos më dëgjoni nga televizori, të lutem, më dëgjoni nga telefoni. Okej, okay, është në rregull. Po? Nga krybe shaku i Rao të Dejës, ka ishte një godra miliarder, 10 fabrika këtu e 10 fabrika ande, në për këto shtetet të Europës, po? Ka të magazina këtu e ka një, unë tërkone e kam kaluane për avione, sa. Edhe, thash, atëre, përse ka ardhë kryetar bashkije këtu në vaun e Dejës kënjëri? Se se nga një tjetëri që mund tjetë më afrë qytetarëve. Edhe Donald Trump i zonjë është super miliarder, po kjo është argument për ta përdorë pëse u bë president. Jo, më vjen keq se ka dhënë zë jo i mirë këti kryve. Jo, dakur, unë po them për tek saj, po them teorikisht se si funksionon. Unë nuk akuzoj askënd, sepse nuk e kam këtë të drejtë, më kupton? Absolutisht. Por po them se si funksionon, pra nëse kjo nuk është e shkruar që të pasurit nuk duhet të kenë funksione publike, e kupton? Po shiko, Klodi, Trump është presidenti i Amerikës. Po. Është ndryshe, kush është Shqipëria? Shqipëria të shumë shtete nuk e njohin, u cila është kjo Shqipëri, apo jo? Pa tjetër, njohin. A, pa pikrish, pra, do me thënë më bërë që di, kjo shumë i gjatë dhe, ja, dhe unë sot vetëm në për avionë. A të, që do me thënë kjo? Po, unë se këptoj pëse është kjo dhe pare gjukimi, a i mund tjetë shumë i pasër në punë që ka bërë, nuk kam lidhje me ata, asë njo, asë nuk më intereson të njo, po, e kam në parim në përgjësi, zonë, jo? Nga që i doli një lafë. Dakor, më thëmë, fjalla mund të dalë edhe për mua, mund të dalë edhe për ju, po gjithsesi. O, ta si Klodi, tani, ne po të dëgjojmë që edhe shumë... Jo, unë më shumë se sa tek personi, e kam tek përmbajtja që thuhet, më kupton? Se kam fare me personin fjallë. Po pikër i shpra më të gjithë. Ma nishtë e parë që të gjojë, gjithsesi. I dori një zë. Në kuptoj. Kjo zëri sështë i pranushu, po në shqiptarë, se i një shumë të asërë. Nësë është e vërtet ashtu si thuet, pastaj pa tjetër që është dënushme. Po, i këri shpra, kjo në shqiptarë, në popullin ju dëgjojmë ju me gazetat e pëse të tash. Po, pra, po. Shë me thë kjo, nuk e ti me popullin mos të këto grasime, si një njëshme duket në këtë Shqiprit, kajtë që të vasër, sa që të thek. Diskutimi i presidentit që bërë në komision, ishte për të vërtet një shumat viruse. Jam shumë në... Jam në limit të kohës televizive, të presim edhe të vratën e fundit, me qënë se është në linjë dhe përfundojmë komunikime qytetarët. Alo, përshëndetje.
Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Jam nga fshati Dushkarati i Vlorës. Po. Kam një ngatërres shumë të madhe në ish komunën e Sevastelit. Po. Kam punuar 12 vjet. Edhe mbylla dokumentat e kooperativës me gjyq i përfundova, u futën edhe këto 12 vjet me kartë banke, me përdoro, me të gjitha. Mbasi unë i kam quar këto, këto 12 vjet këta të sigurimeve shoqërore nuk më njohin asnjë gjë. Pse? Jam një smur shumë i smur, nuk më njohin thotë sepse s'ka sigurime shoqërore. Kur u këto sigurime shoqërore i thash, kur kam vajtur në punë, më kanë thënë që ti je i siguruar. Po mi, po fakti që nuk ja, dëgjoj, ka një gjë zotri, mund të thuhet që je i siguruar, por më rëndësishmë është që ato kontributet janë ndërdhur në arkën e shtetit. Dhe përsa kohë nuk gjenden, ju mund të keni qenë me fjalë i siguruar, por ndoshta nuk janë ndërtuar paratë. Ku keni punuar 12 vite për të cilat nuk i njohin sigurimet? Në 93-2013. Ku, në cilin vend? Në Sevastel. Po pra, po çfarë pozicioni, ku, çfarë institucioni? Çfarë pozicioni keni, çfarë punë keni bërë pra, ku, në cilin institucion? Kemi punuar në Xhade. Kompani private. Punojnë në Xhade. Aha. Po dëgjoj, po duhet vërtetoni që ato para janë derdhur, dhe nëse nuk janë derdhur si kontribut, atëherë nuk llogariten si vite punën, kupton? Si e ke emrin gjithsesi? Hajir Alliraj. Hajir kush? Alliraj. Alliraj. Po. Okej. Okay. Mirë ndaluar, do pyesim për këtë, por nëse nuk janë derdhur, pastaj është problem. Në rregull. Mirë, po se unë. Të falenderoj. E qartë, kam shumë e di, ka pasur shumë raste që në bordarot e një institucioni të caktuar, qoftë shtetëror apo privat, kanë rezultuar me siguracione, po ashtu edhe në libreza, por nëse nuk derdhen si kontribute, pastaj është e kotë. E kemi mbërritur në fund me bashkëbiseduesit, me qytetarët, cilët ishin të shumtë edhe ditën e sotme, po ashtu edhe rastet të cilët kanë denoncuar problematika. Jemi pasur në shtypit, fillojmë gazetën Koha Jon, titull kryesor për sot, Plac Sherri. Në Partinë Socialiste, Tahiri sulmon Ramën, duke parë se po e tradhtojnë. Dhe po e hedhin në qelit e burgut, pikërisht ish miqtë e tij në Mazhorant, ish ministri sulmoi dje kur e ministrin. Dhe ish ministren Kodheli, pas dy vite hetimesh, Prokuroria e Krimeve të Rënda kërkoi dje dënimi me 12 vjet burg për ish ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Prokurorët e akuzojnë për 3 vepra penale: trafikimin narkotikëve në bashkëpunim në formën e grupit strukturuar kriminal, kryerja veprave penale nga organizata kriminale dhe grup i strukturuar kriminal. Në faqen 4 dhe 5 e lexoni këtë shkrim kryesor. Shqipëria fitore spektakolare 4-2 kundër Islandës në Elbasan Arena. Në faqen 22 presidenti Meta kënaqësit bisedoja me Ruçin. Në demokraci cilësia është më rëndësishme se sa sasia. Në faqen 24. Intervist Monika Kryemadhi, zgjidhja e krizës vetëm me zgjedhjet e lira të ndershme, në faqen 8 dhe 9. Denoncimi Partia Demokratike Kurbashkia Kujvau DDS Mark Babani arrestuar në Itali. Komisioni Venecia Zoel Bilukbashi, presidenti garantoi pluralizmin politik në Shqipëri. Kujtes 17 shtatori 2001 feri që vrau ëndrrën e njeriut për parajsën. Ish deputeti PS-s Arben Malaj, Partia Socialiste nuk i duan fitore nga krushqit mes biznesit dhe politikës me individve me civil kriminale. Në faqen 7, këto ishin titujt e gazetës Koha Jon, ndalemi me gazetën Shqiptare. Tet vite burg Sajmir Tahirit, prokuroria përgjimet reja për ish ministrin. Akuza për grup kriminal trafik droge, flet Tahiri, proces fals, nuk kam frik nga dënimi. Bisedat e përgjuara të italianëve mes Mojsia Bilajt dhe Sabaudin Çelajt, Sajmirit duhet i jap 30.000. Ish ministri Brendshëm ka politikanë që kanë vrarë dhe sot janë maj, flia me 140 euro nata. Detajet i gjeni në faqen 23 të këtij shkrimi kryesor. Agjencia e Trajtimit të Pronave, emrat si ndahen 160 milion lek për prona. Lista e re përfituesit në 12 qarqet e vendit që marrin parat e kompensimit. Agjencia e Kadastrës, 1100 pronarë që duhet të paguajnë tokën e legalizuar, në faqen 7 dhe 8. Kryemadhi në zgjedhje me ose pa Edi Ramën në krye të qeverisë, në faqen 6.
Opinioni ditës pse iku Bolton armiku i shqiptarëve që këshillonte Donald Trump në faqen 20. Opinioni ditës nga Vatos Shoqoli, tamburet e integrimit në faqen 21. Reagon Mark Babani, denoncimi i ri i Partisë Demokratike, kryebashkiaku i VUDD-s fshehu 3 identitete. Sociale mbetet pezull dezinsektimin në zonat bregdetare e urbane në vend. Kush janë VIP-at që braktisën këngën dhe ekranin për karrigen politike? Në rubrikën suplementi lezoni këto detaje. Futboll, Kosova humbje me kokën lartë në Angli, Shqipëria fiton me Islandën. Në faqen 22. Ndalimit e Gazeta e Radhës e përditshme e shekullit, për të parë aty shkrimin e faqes parë me kryeartikullin analiza shkatërimi i dyshes së Rama Thaçi, lajmi i mirë për Ballkanin. Instituti Sloven IFIMES analizon situatën në Shqipëri si edhe vendimin e sekretarit Pompeo për të emëruar Matthew Palmer. Në faqen 14 dhe 15. Prokuroria kërkon 12 vjet burg për Tahiri Sulmon Kodhelin dhe Nikollën. Seanca shtatorëshe për ish-ministrin dëshmit për trafikun e drogës. Tahiri mohon lidhjet me Kushërin Habilaj dhe nxjerr korrespondencën për radarët. Shkrimin e gjenit plot në faqen 4, 5, 6 dhe 7. Koment nga Frank Shkreli, korporata e parë e komunitetit shqiptar në SBA, në faqen 9. Zgjidhja Tirana pa ujë, Velije dhe drejtori UKT-s të merren të pandehur, në faqen 6. SBA, Donald Trump shkarkon këshilltarin për sigurinë kombëtare Bolton, në faqen 17. Miku i çiftit Gjokola sherri për pronën që u mori shteti. Bujar Vreto tregon kalvarin e Daut dhe Lule Gjokolës me investimin që kishin bor te ish Kaldaja në Librazhd. Shqipëria fiton ndaj Islandës, Kosova humbje dinjitoze në Angli, Euro 2020, faqen 20. ATP 82 pronare që marrin 156 milion lek, pronarët e pasurive të palueshme prom privatet prekura nga ndërtimet informale përfitojnë kompensimin në masën 70%. Emërime zgjerimi i BE-s, Hungaria merr postin e lënë nga Han. Në faqen 16 dhe 17. Ecim me Gazetën e Radhës e përditshmja tema. Shkrimi kryesor për sot, presidenti flirton, por majoranca është e vendosur për ta hequr nga presidenca. Partia Socialiste nuk tërhiqet nga shkarkimi i Lirmetës. Detajet e shkrimit kryesor i gjeni në faqen 3. Monika Kryemandhi kundër Bashës, të përballemi me Bishën, do shkojmë në zgjedhje me Ramën kryeministër. Meta është një makineri politike vështirë të ndalet. Tahiri luhet akti final. Prokuroria kërkon 12 vite burg, por është e paqartë para gjykatës. Detaje në faqen 6 dhe 7. Mehmet Sheun e vran apo u vetvrar. Tan fuga ngre dyshimet e forta dhe nxjerr pistat mafioze. Të tjera shkrimet brendësi do të keni mos i lexoni në të përditshmen tema për botimin e kësaj të mërkurës, Shaqir Vukaj dhe vërteta e vrasjes së deputetit Haxhi Hajdari në faqen 10 dhe 11. Paratë e migrantëve po i bëjnë shqiptarët dembel në faqen 10. Normaliteti që prodhon lajm për Ilir Metën në faqen 8 nga Merobaze. Nuk lat njëri pa bërë pis nga Artur Ajazi në faqen 9. Normaliteti kur të kthejmë respektin për kushtetutën në faqen 9 nga Ben Andoni. Eduard Zalosh nga shkruan 15 vjet nga masterplani autostradave dhe shmangjet nga i. Në faqen 9 dhe kushkrim përmbyllës, nërkaq vendosemi tek Gazeta e Radhës, Dita. Kush dhe pse? Çfarë ndodhi me koncesionin e kolaudimit të makinave? Heshtja irrituese mbi një vendim arrogant, kretësisht jo transparent. Miliona euro të tjerë në kurrizin e shqiptarëve të rrjepur nga të gjitha anët. Dhe sigurt mos mjaftonte kjo, shteti ka nxjerrë në rrugë nga e hëna një task force kundër taksa paguesit në mbrojtje të fitimeve të koncesionarit. Një kontratë e kontestuar 10 vite më parë dhe shtyr pas një lajmërim edhe një vit nga qeveria. Mbi çfarë ligjore u krye ky veprim? Mbi cilat kritere? Çfarë është negociuar? Çfarë parashikonte marrëveshja në përfundim të afatit 10 vjeçar? Historia e një prej koncesioneve të nënshkruara nga Seli Berisha dhe të rinënshkruara nga Edi Rama, që kanë krijuar monopole me kosto prej qindra milion eurosh në vit në një nga vendet më të varfra në Europë. Në faqen 2 dhe 3 gjeni të plot këtë artikull kryesor të Gazetës Dita për sot. Tirana, Prishtina dhe alarmet e rreme të diplomacisë ruse nga Shaban Murati,
ofensiva e ruse në Ballkan dhe hiperbolat e dezinformacionit mbi terroristët shqiptarë, në thonjë za. A do të shërben këto veprime për të mbuluar në të ardhmen provokacione apo atentate në faqen 7? Të tjera shkrimet të lexoni. Si u kthye në çështje pronash projekt ligji për diasporën. Të jetohet edhe Edi Rama si u përgjigj Dieta Hiri, ngjyqi ish ministrit, në faqen 8. Gëzimi që e futbolli. Shqipëria fitore Kosova, 3 gola dhe shumë zemër në Angli. Kronika e dy ndeshjeve në faqen 13. Krishti Muhameti dhe Noli, replik Nasho Jorgaqit, në faqen 6. Metën e thirën për të hetuar apo për të dekoruar në faqen 16. Këto ishin titujt e gazetës Dita, eci me të përditshmen liberale. Brenda opozitës ka krizë shoqëria, peng i politikës. Sezoni i parë në Top Channel, emisione që ngjallën më shumë debat dhe një dekriptim i aktualitetit politik në nisje të sezonit të dytë të Open. Është ky artikulli kryesor. Të tjera shkrimet do të lexoni. 8 vite burg Sajmir Tahiri, proces fals. Provat e prokurorisë për gjimet që zbuluan shefin e madh, amerikanët monitorojnë seancën gjyqësore në faqen 9. Kryemadhi flet për përballje me Bishën, zgjedhje me Ramën, kryetari i LSI-s mohon akuzat se ka përçarje në opozitën e bashkuar. Në faqen 5, editorial nga Ervisi Iliazaj, a e zgjidh Venecia krizën politike shqiptare? Në faqen 7, dëshkrimi përmbyllës koment nga Flaka Suroj, vlera dhe antivlera. Eci me të përditshmen, mapo artikulli kryesor për sot, pretenca 12 vite burg për Tahirin, ish ministri, jam pafaj, lëshon, mesazhe me kod. Prokuroria e krimeve të rënda kërkoi 12 vite burg për ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri dhe 3 ish zyrtarët e lartë policisë së Vlorës, të akuzuar se favorizuan grupin kriminal të Habilajve në trafikun e drogës. Ish ministri mbrohet vetë në seancën maraton, kërkon pafajsinë. Tahiri kanë fjetur në hotele me 140 euro, jo me 900. Për radarët që nuk punonin, lajmërova Kodhelin, fundi i një gjyqi në kohë vendimtare për vendin. Në faqen 3, e lexoni këtë shkrim kryesor. Partia Demokratike, kryebashkiaku i Vau të Dejës, ka fshehur dënimet, dekriminalizimi, opozita dyshon se ai ka fshehur ndalime, dënime dhe dëbime nga Italia dhe Maqedonia e Veriut, duke u fshehur edhe me 3 identitete të tjera. PD dorëzoi në prokurori informacionin për katës. Shkrimin e lexoni të plot në faqen 4. Histori përgatitje e partizanëve për mësimin ndaj Shqipërisë së Mesme, nga Veli Haklaj në faqen 12 dhe 13. Euro 2020, sfidat e çmendura. Shqiptarët fitojnë dhe humbasin me dinjitet. Në faqen 5, mashtrimi Rio Velia i solli nga Vjena trofeun që nuk ekziston. Në faqen 4, ide duke nisur nga shtëpia. Në faqen 9, mos ja vini fajin ekonomisë, por politikave publike. Në faqen 11. Opinion nga Kim Mehmeti, ndjes piktorit dhe gjithë kundështarve të ti. Në faqen 7, ike skifterit, në thonjza, si ta lexojmë largimin e John Bolton, i njohur si kundështari i pavarësisë Kosovës. Në faqen 2. Rubrikë në dokumentin keni dy shkrime, pritje e pabarazis brenda vendeve nga Dani Rodrik dhe ujqërit pas dere. Gjermania po ndeshet me tjetërsimin e anës lindore. Keni dhe karikaturën e ditës në kërç nga Bujar Kapexhiu. Jemi deputet në cilën zonë të shkojmë. Ndalimit e gazeta e radhës e përditshmja standard, shkrimi kryesor për sot. Seanca shtatorëshe. Prokuroria kërkon 12 vite burg për Sajmir Tahirin, dëshmia e policit, telefonat dhe ish ministrit për skafin. Shtyhet për në datë
19 shtator gjyqi, Tahiri informova me shkres sekrete Mimi Kodhelin për radarët që nuk punonin, hetimi ndaj meje një farsë, në faqen 7. Intervista e kryetares së LSI-s, Monika Krymadhi, duhet të përballemi me bishëm, ndryshe do i kap të gjitha pushtetet, në faqen 2 dhe 3. Babani s'kam qeni dënuar, po do i kërkon prokuroris verifikim për kryebashkiakun socialist të vau të dejës me 3 identitete. Në faqen 5, fitore e shkëlqyer i kthes Shqipëria 2016-s, kombëtarja në poshtë Islandën me grind dhe karakter. Vizita në Tiranë, delegacioni Venecias, takime me Meto, Ruçin dhe Ramon, opozita PS do të kap të gjitha pushtetet. Fotolajm, presidenti Meta, fitore Shqiponia është në Elbasan Arena. Presidenti Donald Trump shkarkon këshilltarin John Bolton nga detyra. Basha në Bruxelles ka zgjedhje në Shqipëri pa dekret 30 qershori pa bazë kushtetuese. Protesta bllokuan punimet për aeroportin e Kukësit, pronarët kompensimi 10 herë më pak se tregu, dhe shkrimi përmbyllës shifrat e instatit, shkolla po bëhet më shtrenjtë, çmimet e librave shënojnë rritje në 2019. Ndalimet e gazetës Telegraf, shkrimi kryesor, shqiptarët i kthehen radhëve të gjata si në kohën e monizmit. Është ky shkrimi kryesor të Plotë Gjeni në faqen 5. Ja 5 vendet që pranojnë aplikime për studime. Austria, Gjermania, Norvegjia, Finlanda dhe Japonia janë shtetet që pranojnë student shqiptar pa tarifa shkollore ose me tarifa simbolike, degët që ofrohen kriteret dhe përgatitja për testim. Në faqen 10. Ish ministri Sabir Tahiri e vërteta 20 milion eurove për fushat elektorale, kur të flasë për ato që di, do të rënditen të gjithë. Opozita takon Venecia në vërteta e dekretit, uniteti pluralizmi në Shqipëri, zgjedhjet pa standarde dhe loja turpshme e kuvendit, në faqen 4, duhen 6.000 euro për gjyqtarët, avokati sekser, gjyqtarët duan nga 3.000 euro, ja bisedat regjistruar dhe sherri me qytetarin që kërkon lekët pas gjyqit. Kombëtarja triumfon Elbasan Arena, futbollistët kuqezi fitojnë 4-2 nga Islandës. Emocionet që na rikthyen shpresën dhe prezenca e tifozit special fatësillësit kombëtarës ja çasti më kulminant. Dosjer dokumente sekrete ruse zbardhet porosia Stalinit për Enverin. Në mbledhjen e dytë Moskës si 1949, kujdes me zgjedhjet janë të lira të ndershme, coptimi i Shqipërisë dhe vërteta për librin. Opinion dokument, korrupsioni në Shqipëri, sëmundje ngjitëse. Nga Violeta Gjoka në faqin 12. Kush do dhe kush nuk do të futemi në Europë? Nga Hyshme Zane në faqin 6. Politika e ditës, pas ligjit për diasporën fshihet grabitja e pronave, Çelësat e Thesarit të bëhet të dorën e njeriu Sorosit, Trump shkarkon John Bolton, kundërshtarin e Kosovës, detajet i gjeni në faqen 2 dhe 11. Të ishin edhe titujt e gazetës Telegraf, ecim me rilindjen demokratike. Çer dhe krimi, babani vau të dejës 2 herë i dënuar. A do të dënohet Tahiri? Prokuroria kërkon 12 vite burg, por ish ministrin e brendshëm pritet vendimi. Epidemi nga uji boteve në spitalin e Tiranës, në shkrimi për mbyllës, bëhe kushte me hapjen e negociatave për të dhënë fund regjimit. Ecim të radhës dhe të fundit, gazeta Integrimi, zgjedhje moniste 30 qershor, Kryemadhi, raporti ose Bojodili legjitimoi tërësisht akuzat e opozitës. Vetëm zgjedhje të lirë të ndershme janë ato që japin zgjedhje dhe vendosin me shpatulla pas murit të gjithë klasën politike që duan apo nuk duan të ulen në tavolinë. Është ky shkrimi kryesor. Petrit Vasili, heqja e pasaportave diplomatike për heronjt kombëtarës kuqezi, një turp dhe marrëzi. Koment nga Gendian Gaba, gjithçka për të shmangur Rama Shtagun. Lajta Gjosha, lëvizja e mazhorancës po bëhet për të mbuluar keqeverisin dhe raportin ose Beodiri dhe shkrimi përmbyllës Ilir Meta, Shqipëria kurrë nuk do të ishte në këtë situatë nëse do ishte respektuar rekomandimet e Venecias. Me pasion shtypit përfundon ora juaj dhe për ditën e sotme. Faleminderit gjithëve që u bët pjesë, bashkë ritakomi në edicione informative.